Shikues të nderuar të Radio Televizioni Dukagjini, përshëndetje. Është ky emisioni Debat Plus dhe jemi drejt për drejt në këtë emision të radhës të Debat Plusit. Sot kishim të paralajmëruar që do e kishim në studio Arban Abrashin, ministrin e paralajmëruar të infrastrukturës nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës. Është Lutfi Haziri, nën kryetari këtij subjekti, i cili ka paralajmëruar praninë dhe ka konfirmuar praninë e zotrit Abrashin në studio. Por në momentet e fundit duket se diçka ka ndryshuar në lidhjen demokratike të Kosovës. Megjithatë, sot nuk kishim se si të jemi më aktual në trajtimin e një teme të jashtëzakonshme, duke e pasur parasysh që vije nga Vjosa Osmani një mundësi e cila, thot ajo, një qeveri e cila do të mund të zgjidhte komplet këtë situatë dhe këtë ngërsh politik, duke ndalur polarizimin e skajshëm politik mes partive politike. Është fjala për deklaratën e dhënë për koha piknet. Osmani ka thënë se një qeveri tranzitore do të parandalon të polarizimin ekstrem dhe përplasjet e mëdha politike në kohë pandemie. Kjo është shoqëruar me një herë me një deklarat të Liburn Aliut. Liburn Aliut, deputetin e Levizjes Vetëvendosje, njërin nga më të rëndësishmi të Levizjes Vetëvendosje, sonte e kam tëftuar në emisionin Debat Plus. Zotëri Aliut, kënaqësi që të kam studio, faleminderit për praninë tuaj. Faleminderit shumë për ftesën, kam kënaqësinë të jem poshtë në emisionin. Bashkë me ne është Imer Mushkolaj, Armen Muja dhe Arton Demasa, i faleminderit për praninë tuaj. Mirëmbrëma. E keni përmendur emrin e Murat Jasharit si një person i cili do mund të ngrihej mbi palët në një qeveri tranzitore, zotëri Aliut. Po, ne ishim në mbledhje sot, kur po diskutonim për seancën e nesërme, dhe pasaj u diskutua dhe deklarata e kryetarës së Kuvendit të Republikës së Kosovës, zonjës Vjosa Osmani, dhe ishte diskutim, ishte deklaratë cila edhe mua personalisht, po dhe u diskutu ndonë se nuk shkoj aq largë në përka diskutimi, por mu personalisht më ka pëlqy, e kom vrej që ka një disponim, jashtëzakonisht të mirë dhe brenda deputetve dhe antarëve të kryesisë e lëvizjeve të vendosje, do një vendim nuk pati, por nga ana ime, unë dola dhe e dhash deklaratën të cilin e thash pra që duke parë dhe disponimi brenda Lëvizjes, që ka disponim që për mbështetin një qeverie tranzitore, e cila do të ndimonte shumë që palet në këtë situatë apo para një situatë të rëndë, kur pritën eventualisht marveshjet me Serbinë, dhe do të kishim përbaltën e marveshjet me Serbinë, një qeverie cila de facto do të ketë totalisht legitimitetin e kontestu, një qeverie të cilës edhe përka vendimi gjykatës kushtetuese, i cili është i papranueshëm në një vendim qesharak, dhe nga ana tjetër të një qeverie cila mvarët nga votat e listës sërbe, ideja që të ketë një qeveri tranzitore, e cila do të bashkon të palët, do të ishte mbi palët, do të ishte mbase o teknike, jo politike, edhe për këtu detale, asë që kemi hyrë në këtu detale dhe duhi mbase do të ishte ma vonë, do të ishte ide që është ide që luar, do të ishte e pranushme, dhe sidomos nëse kjo do të thiqe nga një autoritet moral, me qenë se në një rënonë tash kemi pas kandidatët për kryeministra, të cilët kanë marrë dhe votat mjaftushme të qytetarëve dhe ka ona tjetër tani po pritet që të votohet një qeveri me një kryeministër i cili përka rëndësia e votës është jashtëzakonisht larg nga ata më të votuarit. Pra nëse në aspektin e votës dhe demokracisë po dështon të themi qeverisja e mundshme ardhshme e Kosovës, do duhet që Kosovës të printe një qeverisje spaku në aspektin historiko politik, moral, e në këtë rast, unë nuk mendoj që do të kishte një figur më të përshtatshme, se sa figura e një personi cili buron nga familje Jashari dhe në anën tjetër është person apartijak, është intelektual, profesor në fakultet, dhe që jam i bindun që është i pranushëm për të gjithë. Kjo do të kryon të
siguri deri në legitimitetin, legitimimin e plotë në qeverisë të ardhme nga zgjedhjet e reja. Pra, duke pas parasysh që ne po hyjmë në një situatë totalisht të pasigurt, Kosova nuk po dihet se çka e pret në të ardhmen. Kemi Serbinë përballë, kemi deklarimet e shumta për gatishmërinë për marrëveshjet nga një qeveri e cila ka më pak se 1/3 e votave të qytetarëve. Do të kishte më pak se 1/3 e votave të qytetarëve. Do të varet nga ulësit e rezervuara dhe nga lista serbe. Në këtë situatë të pasigurt me një qeverisje të tillë, të pasigurt, definitivisht na do të mund të themi që nuk dimë se çfarë ardhmë na pret. Kundështarët tuaj politik, zotri Aliu, kanë thënë që është keqpërdorim i emrit të Murat Jasharit pikërisht në këtë periudhë kohore. Nuk është keqpërdorim. Unë mendoj që është propozim i imi, të cilin e dhash mund të jem ta shprehat dëshirën time subjektive, as që kemi fol me zoti Jashar. Murat Jasharin, unë thjesht po jap një propozim dhe kjo nuk do thotë që ai me do e mos do duhet të bëhej ose ta ose e pranon apo jo. Por dikush i tillë do duhet të ishte figura e cila i përbashkon. Aktualisht polet mjaft të me hendek shumë të madh me zvete dhe të cilat janë mjaft të armiqësuara aktualisht. Ne kemi pa një situatë tet dhe po shohim për ditë një situatë tet armiqësuar me deklarime shumë të rënda. Dhe në këtë situatë është pikërisht ajo që më së paku i duhet të Kosovës. Ky kjo ndarje do të ka armiqësim i madh. Prandaj mendoj që shtensionimin e madh, krimin e urave, parafrimin e të gjithëve në një situatë të rëndë dhe pastaj zgjedhjet dhe një qeveri të re që del nga zgjedhjet dhe që të ketë legitimitetin e plotë. Natyrisht, kjo qeveri nuk po them që duhet të ketë ministra të partive politike, as po mendoj se duhet apo nuk duhet ketë, kjo pastaj do të mund të përcaktohej në biseda që do të mund të bëshin, ama nuk gjej një figurë tjetër më të përshtatshme se sa figura e Murat Jasharit, i cili buron nga familja Jashari. Imer, si ke parë këtë propozim të lëvizjes vetëvendosje, të libur një liut për emrin e Murat Jasharit si një kryeministër konsensual? Nuk jam kundër propozime, çfarë do të qofsh në ato, në këtë rast edhe zoti Aliu, lëvizja vetëvendosje, ka bën një propozim, po për mua është interesante që propozimi ka ndodhë pikrisht tash, për mua shumë vonë, vetëm masi e dha gjykata kushtetuese aktgjykimin për mandatorin e dytë edhe në prag të paralajmërimit për më votu qeveria e re. Do të thonë është jashtëzakonisht i vonshëm si propozimi i orë nga lëvizja vetëvendosje. Do të ishte shumë më i pranueshëm, të paktën për mua si propozim, që ky të vinte shumë më herët, për shkak se pak a shumë unë e kuptoj vetëvendosjen që ka pritë ndoshta që vendimi i gjykatës të jetë ndryshe etj., po thellë, mbase edhe vetëvendosja e ka ditë se do të jetë i tillë, tu pas parasysh se gjithë procesi i rrëzimit qeverisë edhe i krizës politike që u shkaktu, ka pasur të përfundoj me një qeveri tjetër. Dhe me këtë logjikun besoj që edhe vendimi i gjykatës kushtetuese ka qenë në këtë funksion të krimit të një qeverie tjetër nga mandatori i dytë. Zakonisht në raste të tilla kur propozohen kandidat tillë konsensual, mund vinë nga partitë politike, po zakonisht vinë nga njerëz jashtë partive politike, domethënë zoti Jashari do të mund të propozohej nga ku dion si propozim gjithmonë, jo tashmë në shkrimë edhe me imponim, po të vinte si emër ta zëm qoftë nga njerëz që nuk janë pjesëtar të partive politike, që janë intelektual, që i takojnë shoqërisë civile etj. Vet ideja që ka nga lëvizja vetëvendosje në këtë situatë shumë të polarizume, në këtë polarizime shumë të mëdha, në këtë situatë shumë tensionume, unë mendoj që bën pa pranueshëm nga pjesa tjetër e skenës politike. Për shkak se është situata e tillë e tensionuar, edhe pjesa tjetër e skenës politike është barrikadu, kushtimisht më thonë, mas votimit të qeverisë së re. Pikrisht për shkak se ky është qëllimi pse u nis gjithë ky marifet, thamë ashtu. Pra, me këtë logjik, unë nuk po them tash nëse është
propozimi i sinqert ose jo, po ma i sinqert do të ishte, si kur vetë vendosja të bënd të shumë aheret. Për shkak se ka pas kohë Libor, ka pas kohë shumë, një mujtë ditë në allatë gjukata kushtetuse, si kohë në atë masën e përkashme, do më thonë. Shumë i vanëshëm. Murat Jashari do të mund të jetë vetëm figurë konsensuale. Propozimi lëvizës vetë vendosje vjen, jo i lëvizës vendosje, propozimi im, madje, personal, që pas jom këthy në mledhje, kom dalë për mledhjes, vetë, dhe ja u kom përmend të tjerve, e ka dhonë, është mendimi e më shky. Deshta në infermyre edhe me e... Po, qëfar do të reagimi? Reagimi është kesesh në regullë. Por, Murat Jashari është në bilëvizim vetë vendosje. Në kohën kur ne kemi propozu kandidat të lëvizis vetë vendosje. Nëse ne do të propozonim Murat Jasharin si kandidat të lëvizis vetë vendosje, dhe ta vinim Murat Jasharin për balë subjekteve tjera politike, kjo dhe ne do të i bënim dëmë, edhe ti personalisht, edhe familjes ti. Në momentin kur propozohet një qeveri konsensuale nga kryetarja parlamentit, e cila originën e ka nga vota e lidhës demokratike të Kosovës, ka një legitimitet të madhë për ka vota, dhe ajo, e jep një propozim dhe ka pozitën e krye parlamentarit. Jep një propozim të tilë, ne propozimin e tilë së pari e mbështesim, dhe së dyti, unë po mendoj se ajo figurë do duhet të ishte Murat Jashari. Tash, deri më tash, nuk kemi pas as rast, as mundësi të flitet fare për një qeveri konsensuale. Kure kemi propozu, ne kandidatin për kryeministër ka dalë si rezultati votës së qytetarve, dhe ka qenë kandidati i lëvizjes vetë vendosje. Murat Jashari nuk është antar i lëvizjes vetë vendosje. Murat Jashari është mbi lëvizjen vetë vendosje, është mbi partinë demokratike, mbi lidhën demokratike, mbi të gjitha subjektet, është një figurë e cila do të mund të bënte për afrim të forcave politike në Kosovë, është bërën nga një familje e cila nuk është emblematike vetëm për ne shqiptarët, është shembull edhe në botë. Pra, dhe jo vetëm përka sakrifica në betejën ku ata ranë, jo vetëm përka rënja atyre, po përka historia e gjatë e rezistencës dhe e udhëheqjes në rezistencë. Prandaj, këtu nuk kemi të bëjmë me një akt, po kemi të bëjmë me një proces të tonë, një vëllëtari të tonë brezash të një familje, dhe ka hije që një person nga kjo familje i respektuar nga të gjithë, respektuar nga cili dhe subjekt politik, që të mund të ishte personi i cili do të mund të udhëheqte qeverinë teknike apo tranzitore, është që është që pastaj e ti dhe e subjekte politikë ka një qëtë ministra, deri në një moment të volitëshëm për zgjedhjet. Dhe kusht tjetra? Ne kemi Serbinë për balë dhe kërsnimin me një marveshje, rezultatën e cilës ne asë nuk po e dim, po fillojme supozu. Po fillojme mendu për ndarje, sepse jam për folë, po fillojme mendu për shkëmbime, djapim shumë, marrim pak, zajednica, ndarje të brendshme, e kështu me ratë. Të gjitha këto, për hirë të mos transparentës e deritanishme, bën që të gjithë të ndihemi të pasigurt. Është një gjendje shumë e rëndë, pra, jemi në një krizë, edhe të pandemisë, edhe një krizë ekonomike si pasoj, edhe e pandemisë, si pasoj e viteve të tona të një qeverisi me korupcion, dhe jemi në një moment kur palët, ata që dikur e kanë udhëheqë shtetin, dhe nësë sa kemi panë në qeverisë e janë korruptu për gjatë 20 viteve dhe kanë shkatru këtë shtetë, tash dhjen të rëzikum nga ne dhe kjo polarizimi madhë që ka ndodhë dhe që është në thëllim e si për kjo e ndekë edhe mëtej, sepse kemi kërsnime, është vetëm një situatë, një zgjidhe jarë zakonisht e qëllume, për mu, jënë fascinu, në dështë, në base, mund t'jeme edhe subjektiv, mu më ka fascinu me deklarimit e saj në kuvend kryetarja e parlamentit Vjosa Osmani dhe më bënd të ndihem shumë i sigurt kërshi deklarimeve të saj. Por propozimin e vetë vete, pavarësisht edhe vetëm se është donë nga jo, është jashtë zakonisht i qëllumë dhe të parim person që unë mund t'a mendoj në një pozit që mund t'i afron të gjithë këtu, të kryoj situatë të re,
dhe është që është i sigurt edhe karshi Serbisë, edhe karshi korrupsionit, edhe karshi në luftë gjitha që do të mund t'i parafronte të gjitha palët, është pikrisht figura e Murat Eshari. Nuk e di. Dhe kët, bon, jo vetëm nuk e di, sa do të jetë. Kët, i suksesshëm luftë kundër korrupsionit ne ka para gjykonit, se nuk e di. E thotë, mundi me qenë subjektiv, jemi në rregull. Së pari, unë nuk mund të them për këtë punë me besim të plot. Pse? E para në aspektin kombëtar, kashi Serbisë janë të dëshmuar. Që janë të dëshmuar se njerëz që duan Kosovën edhe në atë aspekt. Ata që duan Kosovën e luftojnë korrupsionin dhe përpiqen të ndërtojnë një shtet më të fortë. Dhe unë mendoj që figura e tillë, si ajo e Murat Jasharit, do të ishte pikërisht figura që do të mund ta luante në një rol historik tash. Pra, për neve është një moment historik. Është një moment historik dhe në këtë moment historik ne jemi të polarizuar, po, kemi qarje të mëdha mes. Çka të bëjmë? Pe gjejmë një figurë historike nga një familje që buron dhe e cili është profesor në fakultet, i cili është kompetent në fushën e tij, le të vijë dhe të udhëheq qeverinë e Kosovës derisa të krijohen kushtet që këtu palët po mua kanë një grim që të hendek të madh, që të hendek të madh. Kjo është një përpjekje me lutje me emocionet e njerëzve. E para, e dyta, këto që po thonim ka fascinu, falë vetëm ta përfundoj, lutëm pas taj vazhdojnë, po thonim ka fascinu Vjosa Osmani, me propozimin që shme thonë, ta shune kom drejtën e botës me dyshu, që ai propozim është i juj në përmjet Vjosa Osmanit, se na din që ndrim në Vjosës Osmani ka shi koalicionit e tjera, tjera. Po, pra, nuk e kom problemi pse e ka propozu zonja Osmani, pse e keni mshtet ju si person individualisht nesër mshtet vetëvendosja. Kam problemin se vetëvendosja me këtë emën, edhe zonja Osmani me këtë emër, nëse ka ardhur për një mend, është burimor i saj, unë i kam dyshimet e mia, thjesht po përpiqen të luajn me emocionet e njerëzve, sepse kur përmendet familja Jashari, ne me Vjosa Osmani, emocionet e njerëzve e dim çfarë janë. Në këtë aspekt, kemi një dallim. Jo, tash, okay, na e dim qëllimin e Vjosa Osmani, Vjosa Osmani nuk edhe nuk çosen që ka ajo. Qëndrimi jon për vendimin e gjykatës kushtetuese ishte i qartë, ne nuk e pranojmë atë qëndrim. Për dallim prej kryet parlamentarës Vjosa Osmani, e cila nuk është deklaruar në këtë aspekt. Dhe ajo e bani këtë hap. Nëse hapi ynë pas vendimit të gjykatës kushtetuese ishte ai që thonim, na nuk e pranojmë këtë vendim, po. Hapi i saj ishte i ndryshëm prej tonit. Hapi i saj ishte jo, nuk po deklarohet fare për sa i përket vendimit, por po thotë duhet ta bëjmë një qeveri tranzitore. Pra është qendrimi ndryshëm prej nesh. Se duhet me bë, se duhet me bë tranzitore. Jo, nuk po them që është qendrimi ndryshëm. Pranimi vendimit. Është qendrimi ndryshëm në mënyrë indirekte në këtë aspekt dhe në këtë aspekt për mua qendrim më produktiv. Zoti Aliu, kjo është. Çfarë qendrimi që kishim thonë, ana nuk e pranon. Kjo është një strategji dalse vetëvendosjes, që nuk po disi ti qase tash situatës pas vendimit të gjykatës. Unë mund të lutem, unë mund t'ju kuptoj këtë, jo, mund t'ju kuptoj këtë aspekt. Për shkak se natyrisht ju se keni pranuar vendimin e gjykatës, votuesit e juaj, edhe mbështetës e juaj presin cili do të jetë hap ju i jashtëm. Ju tash po luni me emocionet e këtyre njerëzve duke propozuar Murat Jasharin. Lutem, cili është, çka do të bëni tutje mas i ka dalë vendimi i gjykatës? Lutem, zotri Murat Jashari. Zotri Murat Jashari. Po shumë lehtë tash ta përmendësh një emër atje që e dim krejt çfarë familje, ashtu çfarë kontributi ka dhënë. Po përmendin një emër kredibil i cili në këtë situatë të rëndë ju mund të deklaroni si doni. Për sa i përket lëvizjeve të ndosjes, si thoni strategji dalse. Lëvizjet e ndosjes është zakonisht komode. S'është komode. Është është komode se janë hapa të tjerë do të vendosin. Është zakonisht komode, a di pse? Kto është problemi? A di pse? Se strategjia ju ka qenë zgjedhje treja më njëherë, zgjedhje treja. Tash po na vjen propozimi për qeverinë tranzitore, si më thon. Unë jam një aktivist politik. S'është sinqer nga vetvendosja. Unë jam një aktivist politik. Jo as më parë kur del Nina Kur para sa anë të kuvendit. Sukses qeverisja. Sukses nuk duket qeverisja. Unë në qeverisën e shosimjet. Për mua suksesi është mbështetja qytetare. Mbështetja qytetare prodhon qeverisje. Po pra. Po pra, mbështetja qytetare për lëvizjen e vendosjes. Nuk e përkthen qeverisje. Rritja e mbështetjes për mua është çaj synimi. Po duhet me përkthyen qeverisje. Synojmë ndryshime. Duhet me përkthyen qeverisje. Na synojmë ndryshime. Duhet me përkthyen qeverisje. Na synojmë ndryshime. Në ndryshime vin me zgjedhje. Qeverisja është mjeti për ndryshime. Ndryshimet vin me zgjedhje. Ndryshimet vin me vetëdijsim të masë qytetar, me organizim të masë qytetar dhe me zgjedhje. Dhe me qeverisje të cilat bëhen mjet. Pra, edhe zgjedhjet, edhe qeverisja janë mjete
të ndryshimit, të cilat i bojnë qytetarë dhe vedia qytetare. Në këtë pikë, Lëvizja Vendosja ka kulmin e saj. Pra në këtë pikë ne jemi shumë komod. Dhoni njerëz zakonisht. Boni presion për zgjedhjet. Dhoni njerëz zakonisht komod. Se ka nevojë për çeveri tranzitore. Ka nevojë. Boni presion për zgjedhjet. Sepse ki rrezik me të ndo vendi. Jo, boni presion për zgjedhjet treja. Kjo zoti më shkoj. Jo, pra, po boni presion për zgjedhjet treja. Pikërisht sepse mund të ndohet të rreziku vendi, tërësia territoriale na tash. Ai komoditeti, na mund të njemi komod me mbështetjen qytetare. Se nuk qëndrun qeveri me mbrojtjen e vendit. Me mbështetjen qytetare. Kur nuk qëndrun qeveri me mbrojtjen e vendit, zotëriu. Ne jemi, ne jemi me majë qeverinë. Më të fortë. E pa rastin me mos me ndiku të parandalimin ndarjes zonës. Vjen keq. Nëse mendon që është dashur në një mënyrë, e kemi borru këtona ligjore, e kemi qenë gjykatë kushtetuese, e kemi pasur gjykatë dorë, e kemi pasur dorë qeverinë, s'keni mujt me majë qeverinë. Ka pas mocion. S'keni mujt me parandalim ndarjen e vendit. Po harron dashur. Mos kërkoni ndihmë të një emën si Murat Jashari. Po e sër përsëris, me lujt me mocionet njerëzve me për ndarjen e vendit. Ne po kërkojmë, ne po kërkojmë shumë thjesht. Nuk është sinqer. Jo qeverisja televizive vendosje. Nuk është, e kuptoj. Po kërkojmë qeverisje tranzitore e cila ta ndal ty ndarjen e vendit. Ty do ndarën e vendit. Kush garanton që ndarën e vendit? Unë mendoj se një qeverisje e tillë ku e din çfarë do të provojë dialogu. Qeverisja aktuale ka legitimitetin e kontestuar për me hyrje negociata me Serbinë. Qeverisja e tillë kontestuar. E ndal. Sepse e ki 1/3 e votuesve qytetar që përfaqëson çka qeveri. E ki të mbarur nga lista serbe, e ki të mbarur nga lista rezervuar. Ku po e din se nuk e votojnë 80 deputet marrveshën. Nuk e di më ne ku ti prej përvojës që unë kam kur marrveshën kryen. Kur marrveshën ty të kryhen. Dashme parandalu zyra të Washingtonit të Brukselit. Kur të kryhen ato, në përzyrat e Washingtonit të viziten në Washington. Ato të fakt kryjm. Jesh pa qeveri, nuk dash mu bë pjesë e dialogut me parandalu marrveshën. Refuzuat. Ne nuk ne ty dash ti apshe, ti po kërkon me marrveshje. Abstenut. Marveshje. Ne kemi thonë për ti për marrveshje po thuam për andalum marrveshje po thuam. Po duhet me parandalum. Po nuk po thuam hyn dialog, ti po thuam për andalum marrveshje. Diskursi juaj tash me parandalum marrveshje. Po ti u kalu. Bëhet fjalë për marrveshje. Po të? Të cilës ju ka kryer dialogu? Po mirë da, po shef. Po tash çish po mbroni ju me Murat Jashari me qeverinë tranzitore. Ti kërku, do thot që çyshat në atkotën të bëhemi na faktori i cili bot figur kukull jo figur para një marrveshje jo, në ndërkohë që do duhet të kishte një marrveshje e cila paraprihet nga dialogu dallimi cilë dallimi tash do duhet të kishte një marrveshje cilë do të ishte dallimi tash shumë me Murat Jashari kryeministër cilë me Murat Jashari kryeministër çfarë dallimi do kishim po flas ajo është qeveri konsensuale po e cila tek çështjet e dialogut me Serbinë nuk do të hynte fare mbase s'ka dhe do të kryon të kushtet derisa. Derisa, kemi legitimitet të ri të votës këtë vend, dhe mandeti i bojmë ato marveshje për cilat fleti. Pra, atër i bojmë edhe negociatat edhe marveshje. Qeveria do tjetë legitime, po më pasu shqiu nuk e planoni. Dhe atëherë, qeveria asë është legitime, asë është legale. Për ju, jo. Asë është legitime, asë është legale. E kemi vendimin. Qeverisja së është asë legitime, asë legale. Në aspektin e legitimitetit, qeverisjen ta përfaqësojnë ma pak se 30% të votave të qytetarëve. Qeverisën e kitë mvarun nga lista serbe, e cila është drejt për drejt e lidhur me Beogradin, ndërkohë që ti po don që ta përdojnë pjesë juaj. Ne ashtu në marrëveshje me Beogradin. Ka qenë edhe pjesë juaj. Në marrëveshje me Serbinë, ato janë formula që qeverisja jon, qeverisja do të ndodhë, po ju keni abstenuar. Qeverisja kurti nuk ka qenë mvarur. Ju keni abstenuar nga qeverisja kurti nuk ka qenë mvarur nga votat. Keni abstenuar nga dialogu. Nuk ka qenë mvarur nga votat e listës serbe. Keni dashur me një dialog. Për herë të parë. Mos kërkoni ndihmë me herë të parë. Kem stil emocional. Me dal pe situatës. Për herë të parë ke qeverisje e cila s'u kanë vënë lista serbe. Vazhdojeni. Për herë të parë ke pas dalim të negociatave me Serbinë. Për herë të parë ke pas dalim të korrupsionit. Për herë të parë ke pas negociatat e kanalit Ramush Haradinaj nëse bash po do të thon tash. Rrezikim negociatat e kanalit Ramush Haradinaj me të personat. Që ju keni hek. Tash apo do më me fokus kemi vurë së prostetin. Po një të kemi vurë së prostetin. Jemi të sinqertë. Kemi vurë kemi sinqertë. Dje kemi i cili prap kur ka ardhur puna te te heqja taksës ka qenë pasiv në momentet e fundit. Mos e janë gjona që i dim gjithë edhe është pak. Jo e dim ne. Është pak. Edhe marrveshjen sinqertë me provu me ndërtuar në këtë diskutim. Edhe protesta edhe masiviteti mas të tjerë. Jo sinqertë me provu me ndërtuar në këtë diskutim. Shumë faqe. Se qeveria mund me Murati mund të ketë legitimitet më shumë se sa qeveria. Ata hapin sondazhin me studim. Sepse prej aspektit demokratiko elektoral të votës kemi thymje të legitimitetit për shkak se
po më tonë të bëhet një qeveri e cila e përfaqësohet nga 30%, më pak se 30% e votave. 200.000 vota i ka LDK-ja, 113.000 vota OK-ja. Kur mbledhë këto, prapë janë 30%. Më pak se 30%. E ki listën sërbe me pak vota, i ki subjektet. Jo, le listën si vetëm partitë shqiptare normalisht votën kanë. Dhe përveç kësaj e ki kundërshtore të komplet kësaj qeverisje, kryetorën e parlamentit e cila i ka mbi 170.000 ofrën se tatë një votë, si ka morë vetë, si në dëke e ka morë partijë. Ajo është në kuadrë partijës, po shëtua jo. Kjo 180.000 ofrën 180.000 votus, kanë votu për te, dhe sot e ki personin legjitimit që i ta kundërshton, atër mi propozim, jashtë të qëllu, për lirët është. Jo, dhe diçka tjetër. Për ju është propozimit që lu, mos nuk kom për pjesën tjetër të skenës politike. Unë, du t'ju them kështu, ti e ke për balë, marveshën me Sërbinë, dhe po dënë me të botë qeveri, një qeveri e cila dëmvarët nga lista sërbe, e cila është dëmvarën, varën nga lista sërbe, nga votën e lista sërbe, nga votën e lista sërbe, nga votën e lista sërbe, qeveria e cila mbarë drejt për drejt nga votat e listës sërbe dhe ti ki me shku me negociu dhe me nëshru marveshje me Sërbinë ku lista sërbe drejt për drejt komandohet dhe për gjë gjohë thot unë asë një hapë nuk e boj pa ti po mandonë se nëse i shikon një lista sërbe se kish pas atrala, jo absolutisht jo, po se ka pas po Sërbia nuk nëshku në tishka në fashku në interesit listës sërbe ti e din po nuk e ka pas se na nuk kemi mbarë për votave po na për kemi shpërru është pasi që ka filluar zyrtarisht të transmetohet në video live në Facebook kush duhet të jetë kryeministri i Kosovës. Abdullah Hoti, Murat Jashari. Këtë 87% që nuk është duke në lëviz. Abdullah Hoti apo Murat Jashari. Deri më tash kanë ardhur 10.360 vota. Numri është duke ardhur e duke u rritur i njerëzve që janë duke votuar Facebook accountve që janë duke votuar tash në rrjetet sociale. Kush duhet të jetë kryeministri i Kosovës? Për Abdullah Hotin kanë votuar 1.382 persona, për Murat Jasharin 9.209 vota deri më tash. Kërkoj falje që kanë kaluar, po e shoh, 32 minuta prej kur kemi filluar emisionin dhe ende as a nuk i thonë, mirëmbrëma. Si e ke po idenë e propozimit të Murat Jasharit si kryeministër konsensual? Që në tash kjo ideja përbe e kriju një farë qeveria gjithë përfshirë se une faktikisht ka një atë dy mujë që menoj që qeveria gjithë përfshirë se është rrugdalje dhe në zjedhët e reja për disa arsye për shkaktet që është zhvillimeve shëndetësore, ekonomike, po është rëndësishme edhe politike. Kjo është e vërtet. Mirë, por nuk e kom mendu, nuk e kom pritë që do të ketë një propozim për Murat Jashari. Unë e kom di që vetëndosja paka shumë e ka përmena emrin tina si president potencial, dhe të se sot 6 muaj na du me fillu me kandidatura për president. Pse se kini ru Murat Jasharin për shalmu si president, me qenë se i paska qëto, vetëm dhe gje e pytim, me qenë se i paska qëto kredenciale, e para, dhe dyta është, që supozojmë nëse Murat Jashari për botë kryeministër, a do ishte Agim Veliu i pranushëm si ministëri Murat Jasharit? Po më tash nuk isha pasim ju përzi Murat Jasharit, në qeverisin e ti. Për të se që kjo është puna, se ku është momenti, sepse... Konceptualisht, ko dalim ma... Na, Zoti Aliu, na praktikisht, edhe na kemi për cilë që ka ndodhë. Na kemi thonë, kemi pas një farqasje, qërë ka njënë ndoshtë të dush me përbidi shka për një mirë matë modhe, se na kemi di që po vjesë të ata qëto. A keni gabu me Agim Veliu? E para për përgjizim të pjesa e diskutimit për Murat Jasharin dhe propozimit për president. Prap do të ishte problematike nëse lëvizjave të vendosje do të propozonte si kandidat të vetin për president Murat Jasharin. Murat Jashari si president do duhej të ishte prap konsensual. Pra, për mu Murat Jashari është figura konsensuali që nuk do duhej të propozoj nga një subjekt si përfaqësuesi ati subjektit. Pra, do të dëmtonin figurën e Murat Jasharit nëse do të kishim vendosë si kandidat tonin dhe i cili pastaj do të mundet, do mundet eventualisht të futej në betej kundrejt një kandidatit tjetër. Nuk du të paramendoj Murat Jasharin në betej me kundër kandidat. Shumë thjesht. Dhe, ky propozimi imi vjen vetëm pas propozimit të krye parlamentarës Vjosa Osmani.
Po të mos kishte një propozim tillë, unë nuk isha foj. Nuk isha dalë me thonë, po e bojmë mërat jasharin, sepse kishme qenë si propozim, si përfaqësu, si vetëvendosës, dhe në ata do të dëmtonin figurën e ti. Nuk kemi pse ta dëmtojmë figurën e ti, kur ajo është vlerë e gjithë Kosovës dhe gjithë shqiptarë. Ne du të arrujmë, ne du të kërkojmë ndihmën e ti. Pra, aja ka autoritetin, familja ti e ka autoritetin, dhe ne du të kërkojmë në këtë moment ndihmën e ti. E kemi stërpim për balë, po në kërsnot marveshja me një qeveri me legitimitet të kontestum, me një frikë të madhe të gjithë nej, sa për, saj për këtë qeverisë nuk është problem fare që së është lëvizja, dhe pra të po thëmë, nuk, ne jemi shumë komod, hiqë është problem që se jemi në qeverisi, sepse jemi në rritje të madhe të mbështetjes. Problemi këtu i vetëm është marveshja me Serbin dhe rëziku, rëzikimi cënimi të integritetit teritorial të vendit. Dhe në këtë aspekt, ne du të kërkojmë ndihmë nga dikush. Nga kush kërkojmë ndihmë ne? Nga një familje e cila është e dëshmuar në këtë vend. Dhe ne kërkojmë ndihmë nga rrat jashtëri. Përse përket kohës kur është negociuar me Lidhën Demokratike të Kosovës. Ne kemi pas dallime, kemi aso dallime, dhe kemi pas synim dhe shpresë që bashkë me ta do të ndërtojmë një qeveri. Figura e Agim Veliut ka qenë propozim nga ona Lidhës Demokratike. Dhe përsa i përket çështjeve dhe qëndrimeve të tij ndaj lëvizjeve vendose, kjo nuk përbënte ndonjë problem të madh. As ndaj Albin Kurtit personalisht kjo nuk përbënte problem të madh. Kjo ka përbërë problem në momentin kritik gjatë qeverisës kur është kërkuar të bëhet gjendja e jashtëzakonshme. Pra, ai ka qenë problem tjetër. Pastaj ne mund të fillojmë t'i shohim, t'i analizojmë qëndrimet e tij në gjatë fushatës në Besiane kështu me radhë. Por ato nuk kanë qenë problemi që e kanë sjellë deri te shkarkimi, kanë sjellë deri te shkarkimi i tij. Nuk është qëndrimi i tij politik arshive të vendos. Ka qenë puna e tij në qeverisë dhe mënyra se ai është deklaruar dhe çka ka dashur të bëjë në atë kohë. Ky ka qenë problemi. Damosaj. Po. E para, këtu ka një përzirje koncepteve, kur flasim për qeveri teknike edhe një qeveri gjithëpërfshirëse. Jo dallimet më ato. Qeveri tranzitore. Po, qeveri tranzitore nuk ekziston. Po, a disi? Po i referohem deklarimit të krye parlamentarës Vjosa Osmani. Ajo ka përmendur nacionin, ajo ka teknike, ato si do dallim shumë të madh. Ka dallim shumë të madh madje. Unë nuk duam hyte ajo pjesë. Jo, unë po mundova me shpjeguar se për një mend nëse flasim për një qeveri teknike, unë jam kategorikisht kundër se qeveria teknike nuk ka kompetenca, nuk ka legitimitet të hyjë me negociu me Serbinë as kujt. Disi, dakord jam. Nëse flasim për një po tërheq fjalën më njëherë, çfarë është fjalë qeveri teknike? Nëse flasim për një qeveri gjithëpërfshirëse, okay, në rregull, duhet ta gjejmë mbas pore një kryeminist konsensual që se kam asnjë problem me zotin Murat Jashori, çdo respekt për të, po pastaj pozita e tjera ministrore duhet të përmbushen nga partitë politike, e që ajo parti në një mënyrë ka legitimitet, sepse janë gjitha partitë politike, ajo qeveri, po mëndaj, ka legitimitet dhe mund të zhvillojë dialog edhe me Serbinë, edhe ta përmbyllë ato procesin e dialogut, ku gjitha partitë politike do të ishin në një ekip të tillë. Po unë më sa mbajman, më njëherë pas iniciimit të mocionit mosbesimit ndaj qeverisë Kurti, ka pas shumë deklarime në publik për një qeveri të tillë gjithëpërfshirëse, ku ju si vetëvendosi kategorikisht keni qenë kundër, ke thonë ne nuk përkrahemi një qeveri gjithëpërfshirëse dhe nuk dëshirojmë dhe nuk do të jemi në një qeveri ku do të jenë alat në pan që kanë ekzistuar gjitha këto, kanë gjendë deklarime publike të tuaja. Të vista përmbylli komplet. Edhe e keni kundërshtuar. Dhe tashti, ideja që një ditë para votimit të qeverisë Hoti, po dilni dhe po mbështetni një ide të tillë, po më duket pak që po e shihni si të pamundur realizimin e zgjedhjeve, vetë ta përmbylli. Realizimin e zgjedhjeve në periudhën që ju po e menoni, dhe që po doni me blej që të kuhen pra 6 deri 9 muaj përmes një qeverie të tillë me kryeministër potencial Murat Jashorin, që pastaj pas 9 muajve me pas sigurt që keni më shkuën zgjedhje, sepse përndryshe po të votohet nëse qeveria Hoti mund ta çojë mandatin deri në fund, pra edhe mund të kemi edhe 3 vjet të gjys në qeveri Hoti, ku në një mënyrë mund të pamundsohet mbajtja e zgjedhjeve. Pra kjo mund të jetë një strategji e tillë për me arrit më shpejt të zgjedhjet, duke po të pamundur me shkuën zgjedhje tash. Dhe të çështja e legitimitetit. Për një mend, qeveria gjithëpërfshirëse mund të ketë legitimitet. Edhe mund të krijohet një si ekip komplet, në mënyrë që të përballemi me Serbinë që kjo është dashur me ndodh.
U menaj që është më ndodhë që ne armike kemi Serbin, kemi me hynë një proces dialogus dhe me arrit një marveshje, për cilin një vazhdimisht keni insistu së ka qenë qeveria kurdi, keni thonë që marveshja është e krymë, në nuk të aktu janë deklarata, tash, këtu ka një problem të madhë. Ju në një kohë jeni deklaru që marveshja është e përfundum, dhe ne vetëm kemi me shkume në nshkru, dhe tash po thuni që rri qeveri për me Murat Jasharin, kryeministër, mund marrë pjesë dialogë dhe të negocioj. Tash, unë nuk e di. E keq kuptu të fare. Pas e keq kuptu, nuk kam më thonë ashtu. Që, base, ose më pas ka që shpëtu në një lapsus, ose e para, nëse së podia më hi prej fundit, e para, qeverisja e cila do tjetë gjithë përfshirëse, nuk do të ujtë ishte e karakterit teknik, së mund tjetë e karakterit teknik, do të ujtë ishte politike. Proshtë, vetëfojmë, po tjetë më shumë ka legitimiteti moralo historik, se son nga i zgjedhive, sepse kjo i zgjedhive është thy me këtë. Pro, aspekti i votës qytetare tani më është kontestu, na vynë autoriteti moral historik, i cili kryon kushtet deri në zgjedhjet e ardhshme. Gjatë kësaj periudhe, çka ndodh? Pra, po jap mendim timin personal. Ideja veç fakti, një qeveri tranzitore, që kryon një situatë tranziti, gjithë përfshirëse, për mu është nënkupton që të kemë pajtimin e gjonë, po personat të ty s'kanë pëse t'jenë këta ministrat e sotëm që janë. S'ka pëse t'jetë aty, as ministrë Besniku, as Albini, as dikush i LDK-s, as dikush i PDK-s, letjenë personat e pranushëm të cilt e ndërtojnë një mirë besim. Të cilët e ndërtojnë një mirë besim. Ama këto problemi. Kjo që kalan qeveri teknike, ma sërë. Dijom, nuk ka pa mirë besim. Jo, po kalan qeveri teknike, kjo koncepti qeveri teknike. Po i këthejmë fjallet që thatë, pëse se propozut ju kur ndodhë emocioni? Po ne e kontestu emocioni. E keni kundështu? Ne e... Ata që ka një apitit tila e keni kundështu? Po pëse kemi kundështu? Sepse është dasht që pas emocionit, tuk e i pa praktikat e maherëshme, mocionët e maherëshme kanë qu në shpërndarët kuvendet. Po që sem praktikat njëta? Jo të njëten. 2010, e ki 2010, 2017, mas mocionit është shpërnda kuvendit. Po se ka qenë mëndet i politik i tjil. E ki dorheqen e vitit 2019 të kryeministit Ramush Haradinaj, presidenti ja dërgon kërkesën të dytit, Kadri Veselit, të parit, në fakt, Kadri Veselit, kjoja këthen përgjigjë negative, nuk ja dërgon të tjetërë, nuk ja dërgon lëbizit dhe ndosit, prandaj. Pra, e para, ki pastaj tjetra, ki vendim të gjykatës kushtetuese në vitin 2014, ku decidivisht thuhet forca e parë. Nuk mund të bëhet qeverisja pa forcën e parë. Prandaj. Jo, kjo gabim. I gjithë kjo... 2014 në jetë diskrecioni, jo tash. E gjithë kjo përvoj, normalisht, që neve në bënd që ta kundërshtojmë dhe pospranojmë zgjidhe tjera kompromisit. Ideja kjo, pëse në fillim se përkajet. Pas vendimit të gjykatës kushtetuse, pas një fakti të krymë që po kryot, atëherë, neve po në kërsu, tash jemi në situatë tjetër. Tash kemi vendim të gjykatës kushtetuse. E pranum ne se pranum vendimit gjykatës kushtetuse. Dhe, qka po pritet me ndodhë? Pritet me pas një qeveri, nga një vendimit gjykatës kushtetuse i cili talen mundësin në një vend ku i ki 20 ulse të rezervume, me mundën dikush me ta bo qeverin të një pakice... Janë bërë abort me një këtu një qindane tjera, se kështë tu da t'i ka një otë, mundesh... Kur kjo, në momentin kur pritet do marvesha me Sërbin. A, mund një pytje? Dhe këmar, pikrish në momentin kur pritet me do marvesha me Sërbin, kur ti ki me pas qeverin e më varë nga lisa sërbe, ty pritet... Po ju e patin... Dëmdo me hymit e qeveri. Pandaj, është nevoj historike... Libun... është nevoj historike që të sigurohemi për fatin që na pret. Pse veç sot gjë nevoja historike ju deri sot? A e keni ftu? Sot sepse tash jemi mas vendimit të gjykatës kushtetuese. A e keni ftu familjen e Adem Jasharit në seancën inaugurusë të kuvendit ku zgjedh kryetare Vjosa Osmani dhe kur zgjedh Albin Kurti kryeministër? A ka qenë familja Jashari e ftuar? Ju po harroni që, ne nuk i di detalet edhe teknike edhe të asoj të qyshëm puna eftes. Nuk i di ato holësi. Unë e di që kërë kemi pas përvjetorin e... Pavarësis. Përvjetorin e... E popesë e jashareve,
ka qenë prezente familia. Ka qenë edhe vizita e parë, ka qenë prekaz. Edhe vizita e parë, ka qenë prekaz. Po, a ka qenë familia? A e keni ftuar familjen në seancën inauguruese? Nuk kujtohet kjo. Nuk kujtohet. Vetëm dy pyetje shumë shkurtë. Shkojmë pak më radhë, nëse ka mundësi. Po, vetëm se. Faleminderit. Familja Shore ka qenë, kur ka qenë seanca për epopejën. Po çe tash pak ka zoti ku duket të kozit? Ai zoti si po bie ka si. Urno. Urno. Po. Nëse tash një në njërin anë po thonë që na duhet për shkak se duhet mu ballafaqu me Serbinë, duhet dikush që ka kredenciale kombëtare, dikush që e lufton korrupsionin. Në orën tjetër, po thonin që Albin Kurti ka 60-70% për kraje, ka i ka të njëta tipare, qka ka ma shumë Adem Jashari, pra se është pak kontradiktore. Qka ka ma pak Albin Kurti se Murat Jashari? Albin Kurti ishte kryeministër dhe pati emocion të mosbesimin dhe ti. Është shumë e qartë që nuk mund të vazhdoj qeverisja në detyrë me kryeministër Albin Kurti. Dhe në këtë situatë ka rrezik që të vijë një qeveri e cila e ka votën që e cila përfaqëson 30% të votave të qytetarëve. Është 30% është gabim kjo. Dhe e cila e ka dhe e cila dhe e cila përball dhe e cila është 30000 me nismën pa minoritete. Para vetës një marrëveshje të rëndësishme historike me Serbinë. Dhe e cila gjatë kësaj marrëveshjes historike me Serbinë e ka listën serbe brenda të varur nga ajo. Të varur me vota nga ajo. Kjo është një problem i madh. Kjo tek unë dhe të cili do qytetar krijon pasiguri. Mos flasim për idhnimin e idhnimin e madh qytetar që mund të ishte me këtë me tonë këtë lojë. Mos e dimi idhnimin, nuk e dimi se si kena. Andaj nuk andaj s'kemi as të ty. Se dimi është idhnimi madh. Po flasim me sy para. Po shojmë ka ardhmja. Çka na pret? Na pret marrveshja me Serbinë. Po kush ka më na bëhet marrveshje me Serbinë? Një qeveri e cila është mbarë nga lista serbe dhe një qeveri e cila po, përfaqëson më pak se 30% të votave të qytetarëve. Këtë problemi është kaq. Jemi të rrezikuar. Ne jemi të pasigurt. Njerëz kanë vonë territor më herët të njëjtit, kanë vonë marrveshje, kanë vonë territore, kanë vonë demarkacionin, nuk kanë çau kokën, janë arrogant. Dhe gjithë ka pritet për tënë. Keni bo me ta me ta koalicion në Liborn. Me të dërkan keni bo koalicion. Pra që ka bo marveshje. Me ta me qëta që kanë votu të markacion. Jo për qëshë. Që e kanë arrit marveshje. Na kemi nevojë për siguri. Për siguri. Ne duhet jemi sigur. Qka na prejnë? Shumë kontradiktorje të adish. Shumë kontradiktorje. Absolutisht. Absolutisht po. Jo e keni pas qeverin me LDK-n. Jo e keni pas qeverin me LDK-n. Po pra. Pse nuk ka arrit marveshje me LDK-n në burë? Kush u nali? Pa ti tash. Edhe keni pas një shumis. Pse po përpiqim me lujt tash me emocione? Në përpjekje. Në përpjekje me lidhën demokratike të Kosovës. Kemi bo përpjekje që... Po pe akuzoni LDK-n për demarkacionin, ju keni bo koalicion me to. Pse bot me to? Pse nuk e majt parimin, mos me bëhë, se këta pas kanë shqip territorin atër. Sepse, qysh? Sepse nuk i të tjerë. A nuk i të tjerë. Po, mira, po, sepse i ki 30 deputet. Po, po, e po, pse atër pas kanë gjendë legjitim Po, se s'kanë, sepse i kanë legjitim atër, ta se kjo kanë legjitim. Deputet, lutem, po pra, nuk diskutohet këtë formë për qështë për këtë formë. Po do me bo qeverin me 30 deputet, a qysh? Pse me cilë 30 deputet? Ja ki me bo me okën, ja ki me bo me LDK-n, kur dole rezultatet e zgjedh, pse kur dole rezultatet e zgjedhjeve, je forë e parë dhe e ki të drejtën dhe obligimin me kriju qeverin. Po, ki me kriju dhe kimi botu 60 vot. Tani të pasi vetë nuk ka dëgjuar. Ju keni vendosur një kuçë. Ju vendosni vetë kuçë, jo son politikë. Në mes të njëjtë vash çështje jona ka zgjedhën. Po, dëgjoni çka tash. Po çka tash? Çka tash? Me vazhdu dialogun pas me LDK për ishit. Dhe pikërisht momentin të rastin. Jo, jo, ti je në një moment kritik të një marrëveshje historike. Ju po thuni, na ti e ke marrëveshje historike për ballë. Se morë nuk u balla faqut jo. Kan votu. Pse nuk u balla faqut jo me marrëveshje historike. Sepse ju su njerëzit që ta kanë dhënë pa qeverinë u burë u het qeverinë sepse shumë thjesht po shka njerëzit që ta kanë votu demarkacionin me vedije të plotë duke ditë që japim territor sot pritet me të nënshkruar marrëveshje të reja të cilat nuk e dim sot territor japim dhe japim territor ata njerëz pse leju ta çiki kush po pse leju ma kemi në koalicion me ju po jo deputet në grupin parlamentar po pse koalicion me ju vetë gjash ka ishte vetë jo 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 vetë gjash të forta ju ashtu vetë gjash deputet mirë po ju fikë me gjash deputet nuk është bë vendos me ishin po këtë vetë gjash me vetë gjash ku të bëra sen cilë të tjera është tash i bën me çizë me kafola nuk e di veshin me serbin duke ju kundër përgjigjur arton me këto oksimin po flas arton po konsultu me lidhje arton po jo
Po flas. Video 6, presidenti i vendit i është kundërpërgjigjur Albin Kurtit pikërisht në deklaratën që gjithçka ishte gati në shtëpinë e bardhë vetëm për të hapur shampanjat. Video 6 për të dëgjuar se çfarë ka deklaruar presidenti dhe të marrën këtu një koment nga Libun Aliu. Por kjo është më të vërtet një ignorancë plot se përket dialogut. E dyta është fyse shumë ti thuat që i kanë kop thikat në shtëpinë e barë për të soptuar Kosovën, por veç shtëpia e barë ka kriju këtë vend të lirë dhe të pavarur me partnerët e tjerë, por në veçantë me rolin uhes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është shumë fyse denigruese dhe armisore të thirë shtëpinë e barë herë të kuqe duke krahasuar me Kremlinin, e shtëpi e verdhë me Dick Martin, është një fyse shumë e rëndë. Pasur deklarat pikërisht që jeni duke e fyrë edhe shtëpinë e bardhë dhe normalisht jeni duke u treguar ignorant sa i përket procesit të dialogut. Pashim ta që presidenti ka dhënë sinjalet të qarta dhe deklaratat të shumëta të cilat flasin hapur për marveshje të hidhura, për dhënje teritorish, për komuna të cilat ne ka dhënë Rankovici, dhe deklarimi jonë ka shumë bazë, pra ndaj shka deklarën, tash, është totalisht e parënsishme. E kitë njëti prezident e cili ka deklaru, vazhdi i ka ndru deklaratat me ko, e njohim të tilë. Dhe, përse përket deklarime që këshyrë mu ka për fjale, edhe munu me akthy një fjale, jo ke thonë ashtu, ke thonë kështush, pra din, mos harrojmë për Washington, nuk është folë për negocim me Serbinë. Nuk është bo fjalë për na me kriju grupe negociatore ku ulemi dhe negociojmë me Serbinë. Është folë për nënshkrim të marveshjes. është folë për marveshje. Marveshja të duhej të ndodhte pasi negocimi. Dhe ne... Ato pak negociata me Serbinë që 20 vjetë? Dhe ne... Qa mund dherë më shumë për aty në negociatë? E ta shpëdhuti, marveshje pa negociatë a hegja, për qytë. Po një ki negociu që 20 vjetë, është duhet me shku dherë ti arritë si marveshje, se mua prapë kimo si një vetë. Ti parën qëfar negociatë është kemi bo. Na kemi bo me Serbinë negociatë a pas një kushtë, gjithë mund të bo marveshje, të mos në njohë Serbia prapë. A vendosë kushtë? Të mos në njohë prapë Serbia, shumë fjerë. Ju vazhdimisht 10 vjetë keni thonë që ne nuk vendosim me ullë në dialog me Serbin pa kushte. Edhe në fund pranut me ullë me Serbin edhe pa kushte. Absolutisht, absolutisht. Dalimi ma që ju keni bo. Po, ju keni thonë që ne... Gjithmon, për neve, për neve, raporti i reciprocitetit. Keni thonë nuk negociojnë me Serbin, po negociojnë me Serb lokal. Gjithmon, raporti i dhe vazhdon tjetë të meri politikës jo... Djetë duke marë parasysh e nesër, votuat qeveria, a otë ju keni vendosë djerë reciprocitetin. Absolutisht. Se se vendosë një djerë. Pardje, pardje. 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 Reciprocitetin është vendosë në mos të vazhdushme gradole prese, kur është marë vendim. Vendosja ka fosë deklaratat vazhdushme kunder ulljes në bisedime me Serbinë. Gjallu ku ka poshë në ortë. Falje, si që është thonë. Edhe po, falë, falë. Si palë të barabarta. Si palë të barabarta. E pa kërkim falje keni thonë nuk ulem, pa riparimin e dëmeve të flutës keni thonë nuk ulem, pa kthimin e gjetjeve, pa gjetjeve keni thonë nuk ulem me kështu me radhë. Ti edhe një gjotë, ti e tash të bastardu një punë, çe po tregoj? Më duhet të thëj juaj, ose kom thonë këto, nëse keni bastardu, keni bastardu ju. Ti apo e harron një fakt. Ti po harron një fakt. Që gjatë kësaj kohe, unë sikum bastardu asnjë. Gjatë kësaj kohe ke pas negociata e negociata e negociata dhe marrëveshje të vazhdueshme, të cilat kem rri në pikën ku ti e ul me ta. Pa të mos të trajtu si pali barabart, pa marrëdhënie reciprociteti me ta, dhe pa vendosë asnjë lloj kushti me ta. Pa ku të ndrinë si pali barabart, ajo ka njoft mua, kemi rrinë në situatën kritike, kemi rrinë në situatën kritike kur na sot jemi të kërcënuar, sepse ty po të ndodhen këto procese të vazhdueshme. Mbi ti është mbi ne është një presion nga ana edhe Serbisë që të shkojmë në marrëveshje. Për cilën marrëveshje që po dim se çu ju po çu do më rezistoj tash. Dim, çu po rezistoni. Zotëri Aleu, pse u shkut me marr vesh bre? Kur kemi filluar me rezistu, kemi qenë kur vendi kur kemi filluar me rezistu, kemi qenë pak. Dëgjoj. Tash jemi bosh shumë. Zotëri Aleu, a di çu ka tinglon ti? Shumë lehtë sa po. A di çu po tinglon? Shumë lehtë sa po. A di çu po tinglon?
Kemi qenë sikur përfaqësues i një partie, katër deputet, po tinglloj përfaqësues i një partie. Kemi qenë 3 deputet, edim sa kemi qenë, edim, edim. Tash në bomba me forcë, tash nuk rezistoj. Po, pra, jo. Dëgjom, jo rezistoj. Përputhje me forcën. Ju jeni ka tingllani sikur përfaqësues i një partie opozitare që kur s'ka qenë pushtet. Ti po kishe me qitë zhvula. E keni pas pushtetin se keni marrë me qitë zhvula. Keni pas pushtetin. Jini ikpë më vesh, jini ikpë dialogun, do vjen shumë keq. Mendon me majt me dhun. Jo, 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 jo me dhun, jo me dhun. Po çfarë dush me bona? Po ju jini partie dobë nëse nuk arrini me majt pushtetin. Çfarë do me majt? Dobësia juaja. Jo, dobësia juaja. Me partnerin, me partneritet me partnerin që keni pas. Qysh me sjellje racionale? Me partneritet me partnerin që keni pas. Ju keni ditë që keni marrë çet pikë me vendos për dialogun. Me vendos për veshjen. Kur të gjithë nuk e bë pasi. Kur të gjithë keni ditë vazhdimisht të gjithë të frigohen pe kurtë. Vazhdimisht e keni ditë. Që vjen edhe ja fluturon njerëz pe bordeve, e të bëhen bash normal çta mund. Edhe i vendosin njerëz se ju i lënë bash. Ne po keni vendosur njerëz pe bordeve, po s'ka bash në marrëveshje, po bëm marrëveshje pa normal. Keni ditë kush janë këta? Po nuk ka po. A keni ditë kush janë këta? Shumë mirë, edhe e pam. Edhe u tregun, edhe u dëshmun, edhe u dëshmun. Na kur thoshim që Isa Mustafa Arbati Serbis, nuk mundet mu këthima në nëtës në profesor, po të regoj, jo kritikojshi, po ishi nuk është ashtu. Po e kena pas 30 deputet, që me bo? Po apo shë? Si kena pas 6, po tash kena me pas 6 lejt. Jo provut me bo, tash kena pas përmi 6 lejt. Jo provut me bo, tash është e provut e bo profesor, e kena përmi 6 lejt. Tash është e kam drot, kër i kena përmi 6 lejt. Jo normal, qeveria kur të punë e qeverisë zë përfshirëse me çfarë sa kena mujt kena luftu çkaç. Okej, një ditë të mas mocionish Hashim Foshi e ka përmend Hashim Foshi ka thonë zoti filloi konsultime 30 të lashë kena bu një ditë mas mocionish një ditë mas mocionish Hashim Foshi ka thonë ata e din frikën e lëvizjeve të ndosje një ditë mas mocionish. Po shihen, po shihen. Filloi monal krimi, po e di. Filloi monal krimi, filloi monal korrupsioni, kontë ndesë që matën për çyshe matën për çyshe matën korrupsioni të së dojt të shku, të futuru. Filloi më kthye mora në këtë vend. Ju kanë rrezu, ju kanë majtë kur. Sepse nuk në rregull jam. Ju pengoj mi hiç këta. Po mirë, pengoj të gjithë. I pengoj kë, edhe LDK-s, i pengoj kë, edhe PDK-s, edhe AK-s, edhe Nismës. Të gjithë u bën bashk, sepse fillon më fluturu njerëzit. Çka kena me botë? Po ve fillon. Nëse ka pas veprime të jashtëshme, kemi më marrë ato. Ne nuk i mbyllim sy. Nëse na nuk i mbyllim sy ka shikrimi. Dëgjom. Na nuk i mbyllim sy ka shikrimet. Dëgjom. Nesër shumë na mujn. Nesër votuat. Tjetër tjetër bëhet më tepër i mujn. Okej, okej, okej. Okej, okej. Nesër votuat qeveria re, edhe një herë po kthehem te ajo që nisë normal, propozimi është shumë i vonshëm, është shumë jo parimor, edhe është jo i sinqert. Një ditë mas mocionit mosbesimit, Hashim Thaçi ka paralajmëruar, presidenti Thaçi ka paralajmëruar mundësinë mas konsultimeve për krimin e qeverisë gjithëpërfshirëse të unitetit dhe stabilitetit. Me 10 prill, Lutfi Aziri ka thonë, LDK-ja është pronje... Ska, ajo ka në kundërshtim me praktikat o, e gjykatës kushtetuse bashme. A ka mundësive që me lezu? A ka mundësive që me lezu? Lutfi Aziri, me 10 prill, në një intervjist... Sërtof me botër! Shumë thjesht, po jo dhe supi për shtatet ju tash. Po jo, sepse tash ki vendim për shtatet juve. Jo, sepse ki vendim të gjykatës me 10 prill, jo të Aziri ka vendim të gjykatës kushtetuse. Me 10 vendimin e gjykatës kushtetuse ki tash. Ti ke pas vendim të 2014-s. Të 2014-s ke pas vendim të bashëm. Dëgjoj, dëgjoj. Ke pas praktika të mocionit vazhdimshëm. Mocioneve edhe Lutfi Aziri ka lip që çeverinë të përfshirëse. Ke pas praktika të tilla. Çka po? Pse? Pse duhet të pranoj tash çeverinë të përfshirëse? Sepse ju për shtatet juve. Shumë thjesht, sepse për shtatet juve. Atëherë do të ishte kompromisi dashur. Unë për shtatet juve. Që tash, se tash është tani ju. Sepse që tash kemi rrezikun ka katër rrezik. Sepse atëherë ka çfarë që na të rrezikun. Ani mua s'ka çfarë. Ka çfarë të rreziku. Lutem, kujdes që shtatet juve. Jo, ka dorë, ka dorë, ka dorë. Sepse ki një gjykatë kushtetuese që në 2014 merr vendim ndryshe e në 2020 merr vendim ndryshe. Shumë thjesht. Tash ti në bazë praktikave të mëhershme, në bazë të tash je çaqe ka i përzin temat, çaqe ka i përzin temat. Shumë i qartë. U jep shumë i qartë. Dëgjom. Po tash nuk është mirë. Jo, jo, nuk është mirë. Nuk është mirë. Mule çik. Nuk është mirë me rrezikën tonë. Na thonë që është në rrezik vetëm kur mallojmë na. Jo, nuk është ashtu. Nuk ka ashtu. Mos më me këtë. Rrezik ka qenë edhe kur keni bërë ju çeverinë. Çfarë? Po të kuptoj tash po ju çeverinë. Po të kuptoj. Po ka dorën në ciklet. Kem tak. Do të mundi në ciklet. Shumë thjesht. Jo. Po ju do të mundi në ciklet. Ciklet sepse keni shërbim përpara. Ju do të mundi në ciklet. Po keni pasur në çeveri. Po pra, jo. Do të ketë çeveri keni po. Sepse kimi marrëshë. Bashkëson të në Serbia, po. Çka i do
folbe. Qysh më burr? Po një kon çeveri e keni pas Serbin. E keni pas rrezikun e Serbisë për një kon çeveri. Mosu. Po a keni pas edhe atëherë? Mosu përpoq me gjithërsu situatë, lutem. Shumë thjesht. Për 6 muaj po folet. Ka bën fjalë ti, dhe çfarë do të desh me fjalë? Për 6 muaj po folet. Do të sapo me fjalë me bullshita situatë. Jo, jo, ti po bën. Në 2000 veç pak. Jo, në 2010 ke pas mocion. Mas mocionet ke pas shpërndarë po për dialogun. Në 2014 po për dialogun për Serbinë kam të fol. Në 2014 ke pas mocion. Ke pas shpërndarë të kuvendit. Dhe tash po të mocion. A do duhet të bësh shpërndarje? Kur dhe për shkak të vendimit gjykatës, ju ran maçë për atë qeverisë, qeverisë gjithëpërfshirëse, do të ishte kompromis i dëmshëm. Ha, i dëmshëm. Tash i mirë. Po pra sa kitë vendim gjykatës kushtetuese. Okej. Okay. Pa sa të qështë i papranushëm. Okay. Mendojmë se është Jakub Krasniqi ish krye parlamentar, mendojmë se është momenti i duhur që propozimi për Murat Jasharin si kryeministër të Kosovës të jetë propozim për një apo më shumë mandate të plota, sepse kemi bindjen se ai do të jetë vërtet unifikues në këto momente jetike për fatin e shtetit tonë. Në të kundërtën, propozimet nuk mund të jenë të sinqerta dhe kanë si prapavi instrumentalizimin e Murat Jasharit në funksion të thellimit të përqarjes. Kjo është mesin e deklaratës së Jakub Krasniqit të para 8 minutash, ku ka thënë... A mund të deklaraj? Po. Po më vjen keq që, sa të për kundër respektit madh që kam për zotin Jakub Krasniqin, po absolutisht nuk ka të drejtë. A di pse? Kur thuhet për një ose më shumë mandate, këtë është po të tepran, për një ose më shumë mandate, është vota e qytetarëve që i zgjedh njerëz. Atëherë do duhet që Zoti Murat Jashari të kandidohej, të zgjidhej dhe të bëhej mandator. Dhe tash, kjo i bie që të propozoj nga një parti politike, të i vendosej një kundër kandidati, të afosni ne tash, Zoti Murat Jasharin, në këtu betejat politike, në këtu debatet, këtu, të qesi pozitën e ti në një pozitë gare, e cilja do të dëmton të edhe figurën ti edhe figurën e familjes. Rregullat e demokracisë janë këto. Nuk mund, po pra, po janë rregullat e demokracisë, nuk mund thuhet Murat Jasharin duhet ta bëjmë ministër ose kryeministër për disa mandate. Sepse kjo vjen duhet me marr me çit ngar, duhet me çit debate, duhet me çit ndërstot. Edhe s'mund ta themi se Murat Jasharin e bën kryeministër tash kur kemi të pamundur. Murat Jashari do të mund të lunte vetëm rolin konsensual. S'po nga propozimi ynë. Pastaj nëse do don të kandidojë është diçka tjetër, nëse ai do donte të kandidonte. Por që ne themi që ai duhet tash të hynë në një parti, të kandidon, të bëhet kandidat, ta pushtojë me gara. Nëse ka ambicie pse jo? Po natyrisht që po. Nëse ai ka ambicie është vendimi i tij. Absolut. Por jo në emër të konsenzusit këtë. Po veç edhe jo të përdorë tash neve na duhet konsenzus politik, po. Dhe na duhet konsenzus edhe politik me figura morale historike, të cilat do të mund të bëjnë kjo më tepër është një ide që ju më shpëtu pe kësaj situate. Jo, absolutisht, më shpëtu vetë. Që më orë shpejt të zgjedhjet, që për mëna 6 muaj vendon muaj më orë të zgjedhjet. Mora jo strategjia juaja, rregullosh te keni jap, kjo është po. Po sen normal me shku të zgjedhjet. Po rregullosh normal me shku të zgjedhjet. Po transikon në qeveri, po transikon në qeveri me më pak se 30% vota, ti po 30% që gabim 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 që Veç numra 30. 200 vota. Ai ka 200 vota ale do gjë. Mos thom 25. Mos thom 25. Mos thom 25. Jo bre, ai ka 200 vota ale do gjë. Ai ka 200 vota ale do gjë. Ai ka 100.000 vota OK-a. Apo 300.000. Nisma, 330.000 shkum dhe shtu. Po sa të 34.000, 35.000 vota. Sa ki totalin? Që e u bëshku 30% i ki. Po jo, bre. Minus 30%. Që armendi di statistike të adregon. 30% votave, marveshën për balë me sërbi. Muja të lutëm. Pra ndaj, na kemi nevoj sash për di kohë i vend. Zotë Aliu, realisht neve na duen do përgjigje. Shikoj, sepse këtheo sot 6 muaj. Edhe atërin kënë temat e njëta, reciprociteti, besë toksa, besë rëziku indarjes, për besë dhe najna kënalë që tu edhe shpeshën më nëjshëm i zbut, pak të napolë, da manë, bëni diqka se... Bëni këtë bashkë, bëni diqka që... Së të dhja po këpëton? Absolutisht që së këtë dhja. Në kemi thonë, po nalë bre, heqë në pej, agim velio. Apo këpëton? Sepse rëziku, gjështja përfundimtarë është qëllimi përfundimtarë. Ta që i në ardhë, po më doket në një situatë, mu po më doket, i në ardhë një situatë ku pe kërkojmë që ato që e këna pas maherë. Që se këna morë parasyshe? Që se këna morë parasyshe. Ta që këna morë partitë, jo na. Hajte që po vjenë Murat Jashari. Po të shumica
që ka orë situata reale është që po jeket reciprociteti, po rikthejnë bordet, po vazhdojnë dialogu, ku është tash strategjia vetëndosjes? Kur kthejnë ju tash, hajde që po kthejemi sepse ka orë situata ka ndryshu, ku menoni që ju keni gabu në hapa? A keni gabu në hapa? Nëse keni gabu? Tash, gabimet politike a kanë gabuar shohin emocionit vetësimit masa mund të jenë gabimet politike që i kemi bë se kishim shumë në zgjedhjet e 6 tetorë të mi bë 6 deputet do të thashë kemi ditë mjaftueshëm me 100 artikulum a ka mundësi mi bë 6 deputet po çu s'ka mundësi kemi zgjedhje të tjera është tashmën është këto që bën shpejt kena më fol për temën e 60 deputetëve tash dhe ky mund të jetë gabimi joni por pe zgjedhjeve të 6 tetorit na kemi dal si lëvizje vendosen 29 deputet si grup parlamentari kemi 30. Dhe me 30 deputet është 1/4 e kuvendit. Mujnë me të rëzu, mujnë, i ka numrat. Bohen bashk, po në të rëzojnë. Po që ajo regla demokracisë, nuk më ratë në kuvendit. Kur të rëzojnë ata? Për mos me të rëzu ata, ti duesh tash me bo kompromise. Cilat janë ato? Me mshel sytë karshi krimit, me mshel sytë karshi bordeve, me mshel sytë karshi sërbis, me mshel sytë karshi presionit, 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 për reciprocitetin, e kështu me radhë. Dhe, të gjithë kanë deklaru më herët, këta janë njëjtë si na, ose të gjithë janë njëjtë, e shihni ju vetë vendosin kur të vjenë qeveri si bëhet. Dhe ky ke testi. Dhe kur e pon që testi, po do me dalë. Pa, nuk të dhe njërës burde dhe liburën. Po do me djek testi. Njërës partijak në për burde. Po do me djek testi ata, ata e pon që pas më situat tre këtu. Na kemi në qeverisje tre. Ndryshe prej 20 viteve të më hershme. Dhe kjo situat më ka ndodhë. Dhe këta mund më shty. Mund më bo krejt bashk. Por mund më e te i kalu dhe qysh farsuate. Po kjo është të pak them. Pse? Sepse ato që ta thash, për mu nuk është problem qeverisja. Shkon e vjen. I bojnë do borde, i marrë në do pare, ka pak do roga i shkepin që ty, dhe shumë shpejt kriot situata kur na i korrigjojmë të punë. A do me të adhome që dhe një detaj? Por, qka është urgjente? Qka është urgjente? Për mu shumë marrësi kjo mbështetja popullore se sa qeveria. Ku përshini këtë urgjente manifestor? Për parti politike me nacion pushtetit, jo e mbështetja. Që tu këmë deklaru vazhdimisht, edhe kër këna pas probleme të brendshme dhe në vazhdimësi, për rritjen e vetëvendosjes, gjithë ka dole sakt. Ty apo kujtë të qoftë, edhe në, ndoshta me ty s'kemi qenë, po edhe në studiot e edukagjinit. Pra, dhe tash këtë them, ne kemi struktura tona. Po. Mund të asheni edhe përmes shumë sondazheve që ju keni bëhë këtu në të kalumën, për gjatë, dhe shohim rritjen tonë për teren ku do, për mu që kemë arrit zemrën. Shkema, ma e shprejtë. Nëse s'munësh me orë pushtet, shko rëndësia. Por, këtu e kemi një situatë kejtësisht tre. Kemi një situatë rëzikshme. E kemi përbalë Sërbinë dhe kërsnimin. Po se kena vejtë që të bregjena që 20 vjetë. Jo, po ta shë kemi një marveshë, kemi marveshë që po kërsnimin. Po dhe 4 mujë dhe kena posë. Po atër e kena posë. Jo, po mirë dhe para 4 mujë, po s'ketu ndohë. E që, vishë një pyqin shumë thjeshtë është. Ku dhe deri aty për me shkumë si presidenti ka me shkumë do shkumë mund të nëllë nuk mund është ti qeveris e cila do tjetë transitore dhe gjithë përshirëse e cila po regulon problemet të brendshme Tjashmi kena problemet shumë serios. Tjashmi, na le, nuk e ki urgjente marrëveshje me Serbinë. Po të ndodhë si pasoj problemit brendshëm. Dhe të neve kamë në udash që problemin e brendshëm me zgjidh, me pas një qeveri, me legitimitet votës, e jo një qeveri e cila ti ka ma pak se 30% votave, ma pak se 30% votave, e cila...
e bona një kalkulim bazu në rezultatet e Komisionit Qëndror Zgjedhor, Liburn. Po. Të më thonë, falni, pak isha në telefon, veç një kalkulim të vogël e bona. Këtë se kom telefon. 826.000 vota kanë qenë në zgjedhjet e kaluara, mendje din më mirë, po në bazë të rezultateve. 206.000 LDK, 96.000 AK, 53.000 lista serbe, 42.000 nisma AKR, 23.000 parti tjera jo serbe. Këto, so, bon? Fal, këto që janë në pushtet. Po, po. 420.000 Liburn, që i vjen më shumë se 50%. Po, pra, jo, çfarë fal, lutem. Mirë që ka vëmë kalkulim ka vëmë. Kan kalu votë individuale, kanë këtu votë lejuese me 100%. Ti e ke, ti e ke. E ke çaki. Më pak se 1/3 e trupit elektoral. Të sinë po thom ty. Pas llogaritë vota deputetit me partisë do vajte. Sistem proporcional është Armendi din. Të cilin të cilin votat proporcionale. Dhe në anën tjetër, dhe në anën tjetër, dhe në anën nuk mund të jetë më shumë se 50% e votave. Po s'mund të jetë. Po çysh mund të jetë partia më do të jetë 100% e votave, sepse lista SBT ka 10 vende. Nuk mund të ketë më shumë se 50% e votave. Prandaj çfarë është ajo? Pse s'kandroni kushtetutën? Ti e ke një trup elektoral shumë më të madh. Dhe aty e ki ma pak se 30%. So është të vërtet. Dhe, no është 30% këtë veç ka e lista të tuzi. Dhe është 30.000, nuk janë 30% Livon. Dhe faktin tjetër. Nuk janë 30%. Dhe faktin tjetër shtes. Dhe faktin tjetër shtes. Moshëm se 40, dhe nëse e kim listën se. Gjosa Osmanin, kandidosën për dhe ministre e cila i ka 1.700.000 somi i vota. 1.700.000 somi i vota e cila sot të kundërshton. Dhe e ka vonë që propozit për si. Veç që ljutë në mos më dërinit për shkak se 3 zbara nuk pomerë dhe. Po, 170 e so ti e din si sot ashtu. Kan votu ti e din si sot ashtu. Personin i cili e dha propozim të cilin nuk sot për sistem majoritar. Ti e din si nuk është ashtu. Sistem majoritar ose sistem proporcional. Mas por e voton partin, pastaj ki mundsi 5 kandidat. Pse pe llogarit një njerëz që ka mundë votu edhe Vjosën, edhe 4 kandidat tjerë, pe llogarit vetë Vjos. Po nuk mundet ajo. Sistemi proporcional është voti partisë, mas anë është kandidat. 175.000 votues. Po, ashtu. Kan votu edhe Vjosën, pe kan votu edhe tjerë. Kan votu edhe tjerë, jo vetëm Vjosën. 175 5.000 ta kanë votu Vjosa Osmani. Po kanë votu të tjerë. 5.000 kujo pun ajo? Kandidate kujo pun? Zotë kandidate kujo pun? Lidhjes demokratike të Kosovës. Pikrish pra. Pikrish pra. Kjo është fakti. Po së është ajo po tregon. Po kjo është tregon. Kjo tregon. Po kjo tregon. Kjo kontestan gjithçka. Po kjo kontestan gjithçka. Jo në votat të DKs. Jo në votat të DKs. Jo për atë dësimi çdo gjë. Milaim Zeka, VVR është abuzuese e shekullit, e fundit me Murat Jasharin, me lut me këtë familje, vetëm këta din munden dhe nuk turprohen. Njeri më abozus në skenën tonë politike është Milaim Zeka dhe nuk du farë të komentoj për te. Në regull, falemderit... Unë e kom i koment për qëta. Se Milaim Zeka ka qenë ai që këtu në këtë studi bashkë këtu pikresht, 2-3 ditë para zgjedhjeve ka thonë që vetëm javë vendosi ajo që meriton me marrë pushtetin. Dhe tash peja saj dulti abuzuesi shekullit, po më është një dallim shumë i madh. Nga ajo që e ka pasi vetëm partia ka thonë që kisha shumë me mundë koalicion nëse partia di hen ku dhan, po është vetë vendosja, dhe tash vetë vendosja dul abuzuese. Unë e kam pak më lidh me qëto në 2014, më kujtohet ka qenë po ashtë një situatë e nderë, pak a shumë sikur që tash, të sajet një za pasaj dhe 2017, e dini që shka qenë, edhe më kujtohet vetë ndosja shpesher e ka pas po një partneritet me Aradinaj, në emër që saj, do të patriotizmit, sakrificës, shumëra dhe një kontë sigur që ju e këni kriju një front patriotik. Po pasta ja që shërët puna dhe te kalshu Bajrakun. Që shëta bëndë një jutë që po bëni propozimet mira në këto statat të komplikume? Kështu. Në vitin 2014, Lëvizja Vetëvendosjes së pari ka qenë e gashme që ta japë votën e saj për një qeveri e cila e qënë PDK-n në opozitë. Ky ka qenë hapi i parë. Në të cilën qeveria as nuk ka pretendu që të ketë post. Ka kërku vetëm që ta ketë procesin negociator të prija ti. Pra, e vetëmja kërkesë në 2014 ka qenë që të bëhen me LDK-n AK-n nismën, për kundër mos pajtimeve, të shumë ta e vata patën votu pakot atisarët, patën në shku marveshet ma ershme, patën votu e në parlament, por kemi qenë në një moment historik, na i kishim pak deputet, dhe qka kemi mund me bo është me i ofru deputetet tonë për një marveshje e cila e qëtë për të kënë opozit dhe ne spaku ta kemi udheqen e procesit negociator. Ne kemi dosht që të mos ketë negociatat të tila qëfare ka pasë dhe kemi kundërshu ato. Ne s'kemi qenas në kuvend për para. Me presjone, me demonstrata kemi nu me i bindë parlamentarët që ti mos t'i votojnë pakotatisarët. S'kemi mund. Ka që ka qenë.
ta, nuk kemi mund. Mande kemi vendosë hym në kuvend dhe ta bojmë presionin nga brenda. I kemi pas 14 deputet në zgjede me 12 kemi vazhdu. Pastaj, në 2014 kemi pas ma tjever. Ma sa kemi pas, jemi mundu, sincerisht, të bojmë përpjeket të ndalim ta. Hajde pe 2014 dhe tash pe 2014 tek ne. Qashtë? Kemi besu, dhe unë kam besu shumë. Personalisht, edhe ti ke besu, kom qenë shumë, sidomos kom besu në lidhë në aliansën për ardhëmërinë e Kosovës. A beson tash mo, apo jo, u hjek? Jo, s'beson. Jo. Po është problemi demarkacionit, ajo që shumë një shprej së modë që e këmë posë me ka thuj plëtsisht. Veç demarkacionit është, po, arsye kërësit. Demarkacionit, po, dhe, personat të cilët e kanë inicu komplet demarkacionin në keni lidhë koalicion. Po, për ashtë për aliansën, ma dhja zonja Osmani e ka votu demarkacionit që tash qatë shumë për e ngrinin për distalin. Për aliansën, për ardhëmërinë e Kosovës, po flasë, njerëzit më të bindur që kanë qenë që ne përjapim teritor. Këta të tjerë, thosh... Ata alas e në bindum që ka përfundu kja qështë. Këta... Ata alas e në bindum. Halo, ka në shprejsi, diçka ndodhë përshka këta zaj aneksit. Që në shkru. Ta shkru, se del dikush që e këthen, ka me qenë merite këti tjetër që e ka këthy. Po jo, jo. Po të mos harrojmë. Jo, jo, jo. Merite është ataj që ka bu aneksin. Mos harrojmë. Aneksin e marrëveshjet që ka bu. Të mos harrojmë që... Jo, veç kjo. Ajo punë u kry. Ajo punë u kry. Nëse kemi pas do një arsye tjetër politike, një prapakthim, ka me qenë faktori i ri politik, situata e re politike që eventualisht do të takojë. Ku e ka pozën? Ku të çaj aneks marrëveshje që u bën atku? Nuk Aliu, nëse demarkacioni ka qenë pengesë, po gjë që unë kam mundësi që ashtu ju ka duhet. Pra, çfarë do të them? Pse kemi pasur Mustafa ka qenë më ndryshe? Çaj që është ku marrëveshje. Jo, jo, unë jam shumë dakord me ju. Ne kemi pas mos pajtime të thella edhe me lidhje demokratike të Kosovës. Por përvoja spaku në opozicë kemi qenë nga viti 2017-2019. Kjo ka kriju urat të mitësis. Dhe ka kriju një shpres që mbase bashk ja dalim ka figurat të shumëta për cilat ne kemi pas brenda LDK-së që kemi pas shumë respekt dhe vazhdojmë të kemi. Që në ndonë që pa korruptu, që nuk e di tash, po ndërta kërëparamentarën e Vjosa Osmani. Deklarimet e saj në fushat qëndrimi LDK-së në fushat, të ka po me mendu që na do t'ja dalim bashkë. Dhe ka qenë gati parënsishëm se kush për deli pari. Kemi garu, kemi pas qef, edhe na, edhe ta dalim pari. Kemi pas qoftë Vjosa, qoftë atë bilin dhe dali pari. Për mu, ka qenë një situatë jashtëzakonisht e këndshme, kur edhe po të fiton të Vjosa Osmani, do t'ishte mirë. Sepse, s'paku nga fushata e pa një gjatë tjilë. Dhe, kjo që ndodhë dhe pastaj. Apo e arën që ju e varëna? Gjëtë fushatës, që ke varën? Krasimin Albin Kurtit me që ke varën? Kushe ka përmend? Jo me që ke varën, po edhe me... Po që avis? Po që avis? Po jeni të folë kështu. E ka fy tash Vjosa Osmani Albin Kurtit. Me u kushe avis? Duhet me apostin atë Vjosa Osmani. Jo mëra, apore për demarkacion. E ka më kujtë demarkacion. Dhe, që ka më kujtë dhe? Po që sërën, jo vishë demarkacion. Jo vishë demarkacion. Ma erët ke pas pakot atisarit. Po në regull. Ke pas marrëveshjen e prillit. Pyetja është kjo logjike, shumë e thjeshtë. Se vota një deputeti tjetër, ka vlerë ma shumë për me qucit keq për demarkacionin se sa vota Vjosa Osmanit. Ose e dikuj tjetën e dëkërë. Shure. Që ka qenë kundështus. Edhe njerë, na du të këthejemi, na jemi subjekt politik. Jemi politikan. Po përë, po. Dhe veprime tona dalin prej votave. Na i kemi votat, i kemi votusit numrat parlament, numrat, dhe në basë numrave t'i kemi bo marveshje. Po t'i kemi ullë edhe për kunder. Po në regullë, për andaj unë jam kunder vijat kunë që ju e vendasë i përbore. Dhe tash, ju kemi thonë atër pas ka thonë ka pasë edhe thymi edhe matë mëlo. Ka sot aktivist dhe kolegë me cilë të punoj që të kalumë në basë e ka mundë me pasë edhe thymi. Kalojnë situatat. Ama ju mjërën që shi zëllë një është problematike, Liburnë. Për shamu, na kemi përmen vazhdimisht mos besimin që egziston në mes LDK-së edhe vetëvendosjes. Mos besim që nuk është heq me krimin e koalicionit, për kundër rëzika ardhë, si mas meje, duku u thëllu, më falë. Unë e gjithmonë, unë e shtroj shapytje një bërnë. Shupë të thëmë, unë alo kënë besim. Mirë dhe, okej. Alo ki besim në LDK-në. Mirë, ju keni besim është të drejtë juja. Jo në LDK-në aktualisht me qëtë... Pa, që kjo LDK-ja? Për një së osmonë. Që kjo LDK-ja? Që ta njerë që e u dheqin? Zëtë Libon, apo dug... Brenda, LDK-së. Edhe Brenda, po të kësë ki
nuk kam shokë për cilët kam qenë burgjeve e kështu më rrë, për cilët kam respekt. Të cilët zonë të në mund jetë minor, në LDK, njerëzit të cilët kanë qenë më të respektuar dhe për cilëve është prit, kanë qenë në rritje, dhe është prit që realisht kanë ndonjë ndryshim për në LDK-s. Cilët? Prandaj të eki besime. Ata mund tash të hynë atë rrymën e LDK-s, të vazhdojnë kështu me këtë politikë. Unë nuk e di. Po shpresoj, unë vazhdoj shpresoj që zonat e drejt brenda subjekteve politike bojnë ndryshim brenda subjekteve tyre që i kanë. Edhe në PDK, dëshpresoj që me PDK-n, a menoni që me PDK-n mundi me kriju koalicion? Se që ashtu në LDK për jo akuzojnë juve që... Po t'i shisha. Qikaj, këta po dhejmë vjusa me vetë vendosjen... Po t'i shisha disa shokët mi. Po t'i shisha disa shokët mi. Ta shohim. Që një prej burgut të cilët kam pasë qëndres dhe karakter, kanë tregu karakter të fort në burg dhe kam pasë qëndres ma në burg. Po t'i shisha ata në situatat që po ndodhë një vlima t'i përmenda, po ndodhë një ndryshim i cili pret ndodhë. Ato nuk e ti më përtardhëmën. Jo vetëm tata, të se cili dhe subjekt. Të cili dhe subjekt, faktori, shtytës, i shumë hapave pozitiv që është përmrenda, që fuqizohet dhe ndron situatën, po kjo është perfekte. Kjo perfekte. Kur ndodhë kjo? Ndodhë dhe me rritin e vetëvendosis. Edhe forcimi vetëvendosis dhe kauzat e vetëvendosis kanë ndiku. Kanë ndiku reformim, është e vërtit kjo. Kanë ndiku të gjitha. Dhe kjo krijon situatë të re. Por, njëherë për njëherë, situatë është e pashpres. Edhe një pytje për... Dhe, pas kemi qenë të lajthitun, që kemi besu që brenda LDK-s figurat si Vjosa Osmanit të tjertë kanë forcë të madhë që nuk e lojnë gjatë tilë. Del që Agim Veliu ka forcë, kejtë tha me një goditje të qëtë me një onë dhe mërë së platë ndurë. Shkollaj po, ka drejtë, se kemi pas një intervist me Glauk Kënju, sa ka qenë me Luci Azirin. Edhe unë realisht në ishë gjëra të shumë realisht, edhe për gjëra, se ka gjëra që kina qefi, po... Po ka gjërat që janë, gjërat në ishohën që shë janë. Që se njëna që e mi popo ishohën. Edhe i thamë që qëre, se ka probleme, këtë në e nëzjerë sytë. Po të siguroj, po të siguroj që njëtën të qenë në dragin do të kësha bodhonë. Po dhe, po tani i thamë qëre, bon, gjene një farmesi se e di unë Agim Veliu ka influencë letë e kë. Ja, për... Që u prish koalicione, përshë? Për së është arsua Agim Veliu, arsua dialogu. Tash dulë kujtim sholle, tha, edhe me pas pranu, tha. Nuk është arsua dialogu, është arsua marveshja. Jo, kujtim sholle, tha, e këna vetë Washington. Washington edhe kanë thonë që ju. Sekretarë organizativ në PSD, dikur bashkë partia ki juaj, po e nëzjerë këtë status duke pasur parasysh që e ka komentuar pikërisht këtë qëfar keni deklaruar. Liburin duka gjenë po thotë, pasi që jemi në një moment historik, ne e gjemë një figur historike si Murat Jashari për qeveri transitore. Në mënyrë të paskrupullt, VVP do në të instrumentalizoj edhe familjin Jashari dhe të fus brenda kazanit të tyre populist dhe një person që vjen nga familje Jashari. Po duan të përdorin këtë emër si mburoj të dështimit të tyre për të qeverisur e ndërtuar partneritet. Për më keq, ata po thonë që dikush nga kjo familje vetëm si tranzitor mund të pranohet, sepse i përhershëm dhe mbi familjen Jashari është veç Albin Kurti. Nuk du farë asme komentu. Ish farë. Mis, këta së le komentu. Në të bedet kështu si shumë. Mala, bani, vish një pytje. Vëtëm se ka reaguar dhe Endrit Shala, deputet, kolegi juaj në kuvendin e Kosovës, sa ishin në opozit, nuk e ishin nga goja patriotizmin, sa po erdhe në pushtet, filluan të qeverisin me njerës të dyshim komtarisht, tash që e humbën pushtetin sërish u këthyën të patriotizmi, hipokrizi e radhës e tyre, duke të nduar ta instrumentalizion tashmë edhe familjen Jashari. Nuk është instrumentalizim, shumë thjesht po e thëmë. Kemi moment krize, kemi një polarizim të skajshëm, kemi rrezik të krijohet një qeveri me legitimitet totalisht të kontestum dhe të mvarur nga lista sërbe, dhe kemi para vetës në një tarmet afert rrezikun e një marveshje me Sërbinë e cilja ka është këtë listë sërbe mbrenda. Në këtë moment, kërkohet që, pra, mas vendimit, kjo po ndodhë mas këti vendimit të gjykatës kushtetuse. Së të ju pëlqen juve? Jo, së përna pëlqen neve. Po, kjo vendimit gjykatës kushtetuse po e kryen këtë situatë.
Po e krijon mundësinë që të bëhet kështu. Po e krijon situatën me qeverinë e re. Situatën me qeverinë e re. E cila ka një legitimitet të kontestuar, si mas ju. Dhe e cila e ka listën serbe brenda dhe lista serbe e varrë. Gjykata kushtetuese me jap interpretim me thonë qeveri po ishte lista serbe në këtë qeveri të cilën e formon vendos kushte, se cilat nuk i dim na sepse kanë bërë marrëveshje. Këto janë paragjykime, ndoshta mund mendojmë ashtu jo. Paragjykimet juaja janë këto. Dhe i cili subjekt politik ose i lidhur drejt me Beogradin, edhe atë ka qenë. Me Beograd na po duhet mutas me në shku marrëveshje. Edhe atë ishin dashur. Këto marrëveshje as si e kena po. Prandaj kemi situatë tre. Se po paragjykon. Ne kemi një pasiguri. Se po gjendemi në një moment krize. Nuk dash me po marrëveshje, lash me po dialogun. Pasigurt. Dhe çka na duhet? Nuk dash me po. Pikrisht që të polarizim të cilin po e përmendi, duhet me zbut. Po. Pikrisht tash na vjen një qeveri tranzitore e cila mbas e krijon situatë 3. Me pavazhdu bër legitimitet 3. Me pavazhdu libor qeveria fal. Dhe një qeveri të ri. I dëgjum fillim. Kaç? Me pavazhdu qeveria juaj me LDK-n. Ai çdosht me propozu Murat Jashari, atëherë ai shkon krejt në rregull, ju kishë vazhduar. Qysh me propozu si të vetë vendoses po më ndonë. Ju me pavazhdu qeveria juaj. Vllajm ça do të ta vëmë ta bëjmë qeveria juaj. A kanë rregull ajo? Çe po ngjesh. Qeveria legjitime ka. Po ti përmendin 100 herë rresht. Murat Jashari mund të jetë vetëm kryeministër konsensual. Po, nuk mundet vetëvendosja me menu qysh e qet Murat Jashorin si person të vetin po, dhe e përdor sepse e dëmton Murat Jashorin. Po, është vetëm rregullat për një vit. Në vullnet të tij. Po, në një moment krize si kryeministër konsensual po, dhe sepse jemi në krizë, kemi nevojë për krizë kur do kemi nevojë për ndihmë. Kemi nevojë për ndihmë. Çfarë do të bëni me folju? Pikrisht se kemi nevojë për ndihmë. Ju në krizë ketë edhe kur ketë me LDK-n. Konsensual, kemi nevojë për qeveri tranzitore. Kemi nevojë për kryeministër konsensual, e cila kemi nevojë për një njeri që është mbi partitë politike. Dhe mendimi jam, momentin që doni me Murat Jashorin, jo vetëm jam natill. Si? Përfaqësuesi luaj me emocionet e njerëzve. Jo vetëm aq. Luaj me emocionet e njerëzve. Profesor fakulteti, luaj me emocionet e njerëzve. I cilit i beson e gjithë Kosova. Luaj me emocionet e njerëzve. Luaj me emocionet e njerëzve. Shumë thjesht. Luaj me emocionet kjo. Nëse kemi pas një kryeminist i cili ka fituar zgjedhjet, e ka dhënë porin zgjedhje, edhe e mund mandatin kuvend dhe u bë kryeminist, zoti Kurti. Ku është dallimi? Me u thunë Washington, presidenti thoqi, sepse presidentin edhe me Murat Jashorin s'kemi vit me ndolë, që ka funksion kushtetuz dhe s'mun është me ndolë. Cili është maj furë në proces dialogus me Serbin, ne, ose dhe për marveshe që përthunë ju, përshta përfundoj. Presidenti thoqi me Murat Jashorin, pse ku ka një tandem maj furë se so presidenti thoqi me Albin Kurtin. Apo që është ja eshe, zoti Kurtin nuk i besoj ke zoti thoqi për me shku në dialog, edhe në një mjërë tërhek, dhe ta është putoni me fut në kurth, Murat Jashorin me shti në një diçka që për një nuk është. Ti e ka përmonosh me bo një spin. Po i cili shum... i cili spin sfudia ku po lidhesh në shtëpi. Jo bes... pse po don pse, me, pse po e lidh? T'lutem veç pak. Pse po e lidh figurën e Murat Jashorit bashkë me Hashim Thaçin në presidenti ka votuar në marrëveshje me Serbinë. Pse po e lidh Murat Jashorit? Pse mund të mëno ti? Pse bën ti kët spin? T'lutem apo më lidh. Pse po? A disa spinit dam shumë është kishetu. A disa spinit dam shumë. Po ti ai komandat kushtetues presidenti. Pse qyshen ka i mirë Murat Jashori për me shku me Hashim Thaçi në Washington. Po nuk thash çështë i mirë Murat Jashori. Lutem. Ti do të fosh spin. Ti do të bëj ka. Ti do të bëj spin. Ti bën spin. Po jo. Se po bën thash. Se ku ka më i mirë tandemi i për me negociuar dhe me arrit marrëveshjen Murat Jashori si një kryeminist konsensual potencial me presidentin Thaçi që s'punësh më shmong, se sa Albin Kurti që ka pas mandat prej popullit. Edhe më shkoj atje. Ku është dallimi? Me qeverinë tranzitore. Po. Me qeverinë tranzitore. Sunë përjashton presidentin. Çaj ulte, është ai shon vet. Po sunë përjashton se është po ne shon vet. Me protokollin numër 27. Që çaj ai vetëm shef shteti. Presidenti i vendit quhet shefi shtetit. Ai vet ka shumë të shkuar gjithë. Ai ka shkuar gjithë. Edhe ka shkuar. Ka shkuar gjithë. Po. A ka në shumë marrëveshje? Ata kanë nëshkru marrëveshje. Kërë marrëveshje? Që atë marrëveshje po pritet me nëshkru. Jo, jo, jo pra. Jo. Pra, pse? Se u konë Albin Kurti kryeministër. Po. I cili urdzu, pse? Po, dosh me shkuaj. Dosh me shkuaj. Pra, për me pru kërë një dhora hoqë. U konë dhora hoqë. Dhe pra ndaj. Një qeveri. U konë dhora hoqë. E cila. E kthe marrëveshjen zero. E cila. E cila. Po se dim as si. Po ju ja funi që është marrëveshja për çysh. Marrëveshja. Ti më shkini thon. Po se kemi ato publike. Ku është ajo marrëveshje? Ku është? Çe vetë thon? Ku marrëveshja atë? Shumë ska. A ki po marrëveshje? Po ti a ke po? Unë s'po them mosh, ti po thua. Po ti a ke po? Unë s'të kom po. Po ti a ke po? Unë s'të kom po. Po pse po thua? Çysh është? Ku është marrëveshja o burr? Çysh është? Po ku është? Sepse
në kërkesat që janë bërë për me shku në Washington, po, nuk janë bërë për me dialogu me Serbinë. Kush ka thonë? Por, kush e ka thonë ato? Proces dialogu kush e ka thonë ato? O kush e ka thonë? Kët deklarim kemë pas me mas kësaj, mas kësaj. Nuk është mirë me spekulim. Mundet me kona ashtu çish, jo të spekuloj ti. Po kështu ka marrveshje. Marrveshje. Po marrveshja Liburn. Po apo pritet me të nënshkru marrveshja në Washington. Kush e ka pas marrveshjen? Po me të nënshkru marrveshja në prill. Në mars apo pritet me të nënshkru marrveshja. Apo ta kërkojnë të gjithë marrveshjen me nënshkru që tash. Po marrveshja. Se ju shkruajtë këto e keni ndërtuar mbi hipotezën se ekzistoni marrveshje. Të gjithë. Po pra, po ekziston. Po ekziston marrveshja. Po ekziston. Ekziston marrveshja. Jemi në prag. Se po jam drejt vetes nuk ka problemi që se kemi po. Po problemi që se kemi po. Ekziston nëse se kemi po. Problemi se kemi po. Ose tregoj informatat ku e din se ka marrveshje. Ti po thua nuk ekziston, po un po them se ekziston. Unë dhe ku i ki informatat që shumë thjesht. Cilla ti merr informatat i kish nga deklarimet e vazhdueshme. Hipoteza nga deklarimet e vazhdueshme për me shku në Washington me nënshkruar. Për me shkru në Washington, me në shkru marrëveshjen, cilën marrëveshje? Ju po thoni që është dashtë me shku Albin Kurti në Washington, për me në shkru marrëveshjen, dhe mos me rohë qeveria. Ti po e thurë, dhune në qëtë marrëveshjen të me paku, me kundështu marrëveshjen atje. Dhune në qëtë marrëveshjen, në dashtë marrëveshjen të ndë, e cila do duhej të pasuhej nga një dialog, të pasoni dialog, transparent, dhe legitim, me një unitet, e atëherë do të mund të flisim për një marrëveshje. Kështu, një marrëveshje të cilës nuk i dihen negociatat, e cilës nuk i dihet përmbajtja, dhe cila rrezikon të nënshkruaj. Mos ndërtoni para gjykimit dhe hipotezat. E kjellë për lajçokët, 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 si Toma Trumpin. E ki marrveshën, e ki marrveshën, që të pritët, që të pritët me të ullë edhe me të nënshkru. Marrveshje shpejt. Prandaj, Majqaku po fletë të vazhdim dialogu, të lutem, që shohë, je politikan të putet, të do korrekt një borën, të kon mu të regu korrekt, mos përmën Majqaka edhe Trumpa kërë të kanë thonë, lutem, shumë thjesht, qasoj marrveshje, të cilës nuk ka shku Albin Kurti me në nshkru, cilës marrveshje, qasoj të cilës nuk ka shku Albin, po se ka ditë që të problemi, se po të kështë ditë, po që është po thutë, që se ka kontradiktorje, po se ka ditë, po që se ka ditë, ku e ditë i Albini që të kon marrveshje a keqë, që burë s'ka shku me në nshkru, po që ka thirë me shku, po t'ja po thutë, që është nëjë se ka ditë, me nuk është mirë në nshkru, po ndi zjo t'lutem, për çka u thirë me shku, për çka u thirë me shku, a di shka e sh Po cilë marrëveshje, se di ma sona së ti. Kush e thirë mas parë Albinin? Detalet kush e ka thirë? Ju keni thonë vesë nga ka thirë. Ju keni thonë vesë nga ka thirë për kush? Kush e ka thirë Albinin? Ti duhet me ditë si për pasu se dhe vësë. E ka thirë kush? Ato qështet e breshme të qeverisë ashtë që këmby në një rrasë të shumë. Një deputet takon me mbikëqyrë këtë sanë. Takon me mbikëqyrë këtë qështje. Kush e ka thirë Albinin duhet me nga kalzune se din. Besoj që ka me deklaru shumë shpejt. Jo, jo, se ka thirë kërkush, vëtë ndonë se ka thonë s'kemi pas tezë. Marrveshja, marrveshja. Ma, me kësi para gjykime hipoteza, nuk shkon një kërkon. Kalzom ti kush e ka thirë. Ti duhet me ditë, ti po thua kam thirë Albinin. Kalzom ti kush e ka thirë. Po ti po thu, ti po thu. Veç pa, a tha pëse shkoj Albinin në Washington. A po thu e kam thirë Albinin. A tha ti pëse shkoj Albinin në Washington në shumë marrveshjen. A di pëse shkoj, jo me në shkru. Që me lëshim që unë në shkoj. Se shku, po pra. Po se ka thirë kërkosh. Shumë. Po se ka thirë kërkosh. Po se ka për... Albine se ka pranu. Se ka pranu Albine. A jetu e ditja po? Që këtë në sfinja dhe plot dhe dëndon? Se që në imësu që shto? Po le, po zotë. Po treko kush e ka thirë. Po treko kush e ka thirë. Po treko kush e ka thirë. Si ku më hynat qështje. Po ti du të me mbikëqyrë se jetë deputet. Pas ka qenë me pas ka pas Pro pas ka pas me mandatin e tonti. Me ta nënshkru marrveshjen. Për të cilën, kini kriju hipoteza që ekziston marrveshja ka thirr Albinin. A kishën pyetje këtu? Çishka jetu bë? Moni, çishka jetu bë? Seriozisht po flas. A do të dëmshme prej vetë? A do të dëmshme kjo? A do të luaj? Po tash ti do të përpjek me relativizimin e marrveshjes. Ti do të përpjek me relativizimin e marrveshjes. Post loj po. Liborn. Po hes. Dëgjoj. Kjo është çast budallakiç ajo ku fol ti. Po shaktu nëse jo majë relativizoj marrveshje. Budallakiç. Po kupton. Kjo është një budallallak shumë i madh, jam keq se po ta them. Po jo, unë nuk relativizoj marrveshje. Ti flet televizion ju me votën e ju në parlament atje. Apo kupton ne kom dëgju prej teje. E nëse jam suti, unë më shumë prej vetes kom dëgju. Unë më shumë prej vetes kom dëgju, beso. Nëse mos jet në pozitë. Nëse keni zgjell ju me rivalitetin politik. Po shkol, po shkol. Mfal. Si si han zero çto, unë s'ka jamë të bëj. Nëse kshyr me ofendu këtu. Jo prej kupton. Ja, do mos. Ju nisni më ofendu gazetar. Ti publikisht më ofendu gazetar javën e kaluar, po mos ti më ndaj. O më shkol. Po mos ofendo se ti ofendu publikisht gazetar. O bur.
kur. Mas lutem. Ti bën njerëz katër vjet për ata që nuk pëlqejnë ty. Se s'kam të kalu. Po ti bën njerëz katër vjet për ata që nuk pëlqejnë ty. Pse ku është interesi i tim më kalu? Çka keni kundërshtuar ju? Libor, fal. Po çka do të çeki kundërshtuar ju? Ky deklarimin tëm. Kallëzoj sinqert. Butallë. Kallëzoj sinqert motiv diçka. Kallëzoj sinqert. Po kallëzoj çfarë motivi ki? Kallëzoj sinqert. Po çfarë motivi ki? Me sinqeritetin tëm. Çfarë motivi ti? Çfarë motivi ti ki që çun në Allah? Unë pres politikonit, pse ka vënë sinqert? Pse do të mos të politikonit më pres sinqert? Ti nuk po kallëzosh sinqert. Po më kallëzosh sinqert. Të dyshën herë vjen çet vet. Po ata që sinqert, ata që sinqert vjen çet vet, po jo shumë keq. Pa le, po kallëzosh sinqert. Po se mas atë. Po jo më burr. Jo më hipoteza ashtu. Po le, po ka marrveshje, kanë thirr se kanë thirr. Po le burr. Në qendrim më burr cilë qendrimi juaj. Unë pse pranoj me to. Cilë qendrimi juaj? Për hir të opinionit. Po cilë është me ti mundosh mos më di. Po shfimi, fimi ti bën ti. Fimi ti bën ti. Fimi ti bën ti. Po ti ke fy publikisht gazetar u burr. Po ti ke fy publikisht. Po ti ke fy publikisht. Se ke fy atë? Se ke fy? Se ke fy ti? Po shikaj. Se ke fy gazetar? Po fy asnjëherë kur këtë. Po çish ke fy? Asnjëherë. Lexo statusin që ke shkruar. Lexo statusin. Po nuk bën ajo. Të katër vështirë. Ti si ti si mundosh me të pëlqen ty? Çka pëlqen ty i fyni? Vetë tani ti sikletën, ymer. Po ke sikletën. Jan shumë keq. Edhe po ke ropa. Sikletën, ata nuk po ta di. Po çfarë bota? Po çe ju tash ti para gjykoni. Të para gjykimet juaja. Po çka po të çim thash ashtu? Do jam para gjykimet juaja. Vetë kanë dorë pas gjykimet juaja. Po po, këtë promasion. Po po. Se s'kam kur gjo me ty. Do të ndosin krejt do durim. Po s'kam kur gjo me ty. Ti s'u mandon nuk ju kontrollon ndimin ndryshe. Po s'kam kur gjo me ty. Ne kemi ndim ndryshe pe ju. Ne kemi ndim ndryshe. Nuk kam se marr mikë kërkuaj. Se marr mikë kërkuaj. Po nuk kam ndryshe këto. Se marr mikë kërkuaj. Ju krijoni armiq unë jo. Ju krijoni armiq. Apo ta kem foton e sondazhit. Dua ta kem foton e sondazhit, rezultatet e sondazhit. Kush duhet të jetë kryeministri i Kosovës? Kanë votuar 26.307 persona apo account në Facebook, ndërkohë për Abdulla Hotin kanë votuar 14% apo 3578, 86 për Murat Jasharin apo 22.729 vota. Ky është rezultati. Një koment, Libun? Koment për sondazhin? Nuk kam as pak as një grim dyshim që këse rezultate kishim me pas. As një grim dyshim nuk e kam që... Kjo është mbështetja që... Kjo është mbështetja për shkak që prandaj, u propozua nga levizja vendosje, jo, apo jo, që e jo, ka Murat Jashari? Jo. Prandaj, unë e përmendi emrin e Murat Jashari si person konsensual, jo person të levizve vendosje. Na sot jemi në kriz, jemi me një polaritet madhë, në një situatë të rondë, para situatave dhe matronda, ku na vynë për afrim, na vynë një kryeministër konsensual, a i është për mu, Murat Jashari, dhe ky rezultat për mu aspak nuk është befasi, dhe për këtë kam propozu, shumë thjesht. Ime? Kemi diskutu kështu me shpesh me deputet opozitare dhe një pej problemeve që kanë, është që i akuzojnë me të ndosë, është pekesh polarizimi, do të akuzat, absolutizmat, edhe se cilët që kemi pytash, po, edhe ata mërmenja që Murat Jashari mundet me regullu diçka në këtë mjedis të polarizum që kështë e para. E dyta është pak që kjo të punë e marveses. Kërkush nuk ka dyshim që ju diskutu këtu për Kosovë, diskutu gjatë për një shimë këfishe, kështu sane, e najdim ato. Po një problem që është të shumë e kom një bindje që këtë vetë nuk do të këtë marveshe. Jumë këgja i bindun për këto arsye. Amerika është pohe në fazën e zedhe dhe për një me është në flakë dhe e kom një bindin që tash, përshkak të George Floyd, transira që jenë atje, e kom një bindin që Trump rrafsh nuk do të merët më me Kosovën. Kjo është mendimia. Edhe rezultati që pak e për e cikë më shkollë, ndërshëta na kemi marë matë keqen e mundshme. Pra jemi shku në zedhe në 6 tetorët, kemi bo zedhe, kemi nëzirë figura treja, e ja tash kemi pas, kemi bo një humbje spektakularë. Kjo është dëshprimi që ndërshëta votuste jo mundën mi pas, ndërshëta dhe në opinion publik, kanë, vetëm se dikush po bënë këtu opinion ndryshë, nuk dhe të që është kundëm, nuk odi shka... Unë është do t'i takoj votus të DK-s, që nuk janë të knaqën me situatën, me qeverin që orëzu shambull. Absolutisht. Po jemi të folë... Jemi të folë për pakë në si. Pak për të nësi. Naturisht jemi të folë. Më një dojnë të nësë në folë, apo në asfalë, që jam drejtë të më burë. Po më një dojnë regullë, së më nështë në ndalumë. Kjo është pas penë, këptur. Nëse të të zhvudë argumentonë, dhe të ndosë, dhe fejnë të ndalumë. Nëse tash më mështë kalujnë, në ofendim se... Tash mund kalujnë edhe unë, tash më... O mirë, tash kom listë. Ki kalu para me jetë. Zotja Li, unë jam shpesh me më shkollin në debatë, dhe ka qasin e njëjtë, da gjithë, të jem korrekt. Unë nuk i përcjellë shumë debatët, ndoshta
ashtu. Jo, jo, realisht nuk është ashtu. Do të thonë se ndoshta keni nevojë edhe ju mi kuptuar disa gjëra, vetëm se po i sfidojm opinionin, nuk do të thotë çiko kundër ose për, do të thotë që jetë edhe për shikuesit. Ata nuk janë votues të gas. Por se mos çndrohet, përse s'ka nevojë. Nëse nesër votohet zoti Hoti. Kan qenë. Zoti Hoti, votohet se... Zoti Hoti. Zoti Hoti, do këja. Vjen LDK-ja, thot për Imer Mushkolaj në është me vetë vendosin. Vjen PDK-ja, thot ose është me LDK-n, ose... Në burin me LDK-n, tash. Po, dhe për që ato, po thom... Amo, për jertë me LDK-n kanë buë. Jo, jo, jo. Apo, dhe vajrë të pos. Dhe kanë erë se për do të mu lukë me në asëllëmu jo, për me fitu në atë bajotësh. Jo, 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 së është atë. A dhe në, dhe më thënë, pyrja, se pranoni vendimin e gjykatës kushtetuese, çka keni me botash? Me çfarë formash keni me rezistu? Edhe nuk pranohet konsensusi për Murat Jasharin, po supozojmë se se dinë. Po, në rregull, rregull ban. Shire. Na kemi pasën propozime të vazhdueshme për gjatë kohëve në momente kritike, janë 2014 ato që e përmenda. Edhe tash, ky është një propozim shumë e mundshme që të mos ketë marrëveshje. O shpritë ndodhë ma herët. Ka pos protest, ka pos tokës të vendosën nga kryeministri Ramush Haradinaj, ka pos mbase penges kryesore që të mos ketë marrëveshje më herët. Ka qenë tash reciprociteti edhe Albin Kurti që e kanë dalë, dojnë me hekë ava ta, me pru një tjetër, e kanë hekë për qëta ndështë Ramushin, ma pëtën, tash e hekën Albinin për qëta, dojnë me pru tash avlahotin që ndoshta aje bën, por, kushtu kryesoria e cila për gjatë gjithësën është opinioni qytetar dhe mbështetja ma dhe kundërshtimi i madhë qytetar që po ndodhë ka shi marveshjes. Dhe të mos harrojmë, në faktorin ndërkomtar, kjo debate, diskutim, përsa e përket që është diskosovës dhe marveshme në Sërbin, ka shku bukur lartë. Ka shku bukur lartë për shumë arsye, ndër tjera edhe për vullnetin qytetar këtu mrenda. Pra ndajmë për mu, është ma rëndësishme edhe se qeverisja vullnetin qytetar. Në base do tjetë vullneti qytetarë, që e nalë marveshje. Por... Në qëfar forme? Shure... Asi marveshje s'ka mujtë vullneti qytetarë, disat me nalë, fatkitë qeshtë. Jo, jo, mos arro se edhe demarkacioni ka shku gatë të risa o po. Ka shku po prapë, fundi ka orë? Zajednica ka posë edhe atër vendim gjykatë kryetuese, po ka posë protestat shumë të akrejtë. Po, vendim e ka nalë, që përë në zemërë shumë. Por, po, veç, mos arrojmë që... Po, po, ka posë protestat. Që është përfol ndarja, nuk është bo, është prit më bo, që është prej kohë. Vë që e kanë olë toksa. Që është prej kohë. Toksa e kanë olë që atë marveshje. E kanë dalë, pro, kryeministri Ramush Haradinaj në atë kohë. E kanë dalë protesta që është bo me të nëta qytetarë në... Opinioni përgjithshëm i Kosovës që li ka qenë kunder. Ka qenë marveshje personale e... Cilë është prit pa e dit asë që ka pëndohë, asë që ka ki me marë, asë që ka ki me dhonë. Në këtë pikë, ke gjithë edhe miqë në faktorin ndërkomtar të cilët kanë dimu me nërë. Fatmirësirë që kjo kanë dimu ma shumë. Qështë, po jo, të gjithë të asni, nuk mujna me mohu asni faktor në këtë pikë. E njëta vazhdojnë edhe sot. Pra, kur ke edhe miqë ndërkomtar që i kundështojnë marrëveshjet e tila, të fshehta, të cilat për i cilëve rëzikot të cilë deklarimet nga politikanë botërori ke pasë, që na thojnë a zësidi nga ka pasë, kur ka vullnet, fuqishëm qytetar, si kur edhe në luft, mos harrojnë, edhe lufta në fillim, të ka i njeru. Vullneti qytetar, këmgullja e madhe, si në luft, si me qytetart në protesta që ka ndodhë gjatë viteve 98-99, prej 97-ës, dhe tonë ajo rezistencë e vazhdushme, e këthen edhe faktorin ndërkomtar në 90-të. Këtu kemi një vullnet qytetarë të ndryllë. A do të ketë protesta si mjetë? A ka apo nuk ka protesta? Ta është për qeverin apo për marrëveshjen? Për nesër, dhe për qka po më nëjësër? El njerë, përsa i përket, nesër, Lëvizja Vendose nuk ka thirë protest. Një nuk kini thirë për marrë protestën. Osh paralemru edhe një protest nga dikush me 5 qëshorë, nuk e ka thirë Lëvizja Vendose. Na nuk mujna me onar njerëz me protestu, po na nuk i kemi thirë. Nuk i kemi thirë, shumë thjeshtë. Na nuk kemi marrë asë një vendim për protestë. Nuk i përjashtojmë ato. Po nëse ajo protestë organizohet nga aktivistë të uja, me rri përgjithësirë të aty një protestë. Po shumë thjeshtë, është problematike të bëhet tash protesta
për qeverinë. Nuk është problem qeveria, ato që desha them. Nuk është problemi qeveria. Problemi është marrëveshja. Dhe prandaj në këtë moment, as kemi nevojë për protestë, apo japim propozim. A bën çështë t'ja bojmë? A bën çështë t'ja bojmë dhe mirë me vesh krejt. A kupton? Ky është propozimi që po japim. S'po dojna me protestë me se në fund e ke një vendim të gjykatës kushtetuese që na nuk e pranojmë, por ai është bo. Dhe e ka prur situatën. Çfarë është? Na mund mandej të gjurina me Komision të Venecias e kështu me rrë. Po tash e kemi një fakt të krym. Po tash e kemi një fakt krym dhe një rëzik. Na po shojmë rëzik dhe na po argumentojmë që është rëzik. Delë për shumë presidenti thotë s'ka kur fa rëziku. Por, shenjat që ka rëzik jenë sinjalët edhe nga ndërkomtarët. Pra, kudo, në për Evropë, kudo është folë rëziku i ndarjes Kosovës. Dhe na duhet jemi vigilent. Nësë mune me thonë, ti s'po vepron se ku pedin ti. Shenjat i kemi, në të nëndë. Dhe në basu në shenjave, na jemi të brengosun. Dhe që ke brenga jonë, ne e plisitimitet për me bo, me mbështet, une personalisht me mbështet propozimin e krye parlamentarës Vjosa Osmani për qeveri tranzitore, dhe na qeveri tranzitore, po që se do të bohi, për mu nuk ka njeri ma të adekuat që mundët me ndërtu diqka për posë Murat Jashari. Unë i kërkoj falja ati nëse njëhet i... Ja dhe që ja përmandëm shumë sonte, se një me e përmandëm ati, unë i kërkoj falja ati nëse na i kemi shkaktu sot shqetsim me këtë debat. Me telefonin fikun e ka. Por. Do më thonë, e ka ndalë telefonin për shkak të thirive që i ka përho. Unë i kërkoj falje personalisht ati për shqetsimin që ja kom shkaktu. Por, le ta dim, edhe Murat Jashari, edhe familje Jashari, që na jemi në një moment krizë dhe kemi nevoj për ndimin e tënë, që shka pas nevoj Kosova për ndimin e tënë në një moment krizë. Pra, aq me në një situatë është kritike. Po, pra. Po, cenot integritetit teritorial. Cenot integritetit teritorial. Mund dika, nëse unë jam i brengosun, më reagoj, dhe reagimin ku me këshyrë ka një forcë vendore dikun me gjithë, nëse të nasë qenka dhe të vendosë, s'po mbuj me adalë, ku me lypë dikun. Dhe për mu, syni par ka shkon është prekazi. Që aty shkon syni. E shtimë bashkuat Amerikës a jërë... Prapë që ty kërkoj... Prapë që ty kërkoj mështetë. Lutëm, të kërkoj falje, po kemi kaluar në orën 22:15 dhe e kam një pyetje krejt për fund. Në rase, Zotri Hoti nesër zgjedhet kryeministër, a do ketë pranim dorëzim zyrtar të detyrës në nga Kurti? Nuk e di. Cili është mendimi juaj, a duhet të ketë pra? Mendimi jam që nuk do duhet të ketë. Nuk do duhet të ketë. Për shkak se, mendimi gjykatës kushtetuese është për një papranushëm, si në aspektin legal, qeveria të në është jo legjitime, dhe kjo pranim dorëzimit t'il, nga unë personalisht po flasë, prapë. Po. Unë nuk e kësha pëlqy një pranim dorëzim të tilë. Po vetë do të nuk e ka marrë një qëndrim për këtë. Sepse, nuk e di, është të fundit është ndryshe, ndoshta e mendon, a është tash ushtru zëtyre kriministra në vini, dhe a i sigurit e shetë do gjona që unë për i këtujtë së më nisho. Dhe nuk e di qëfar vendimi mund të marë. Por nga kjo për vështrimin, për i kësaj pozitës e deputetit dhe antarit kërësis levizve zëndosje, ajo që unë shoh, për mu, a i pranim dorëzim, do të ishte, si me thonë, mi a lehtësu një grim mundësin që a i pasaj të shkoj qatë ullëtimi në Washington apo kudo që të bëj për një marveshje. Krejt gjithçka, unë e shoh sot nën prizmin e një rreziku të marveshjes me Serbinë. Të tjerat, absolutisht, jënë parënsishme. Pra, që bie qeveria këthejhet prap, ajo është kejtësishme. Këta kanë me kjo është në rëzik, e keqe tjetër është që këta kanë me këshyrë me bo një prapakthim të korupcionit, po dhe ajo e ka një afat deri në zgjedhjet e reja, në zgjedhjet e rrallës. A kjo tjetra, kjo e marrëveshjes, kjo mund tjetë me pasoja. Pra ndaj duhet vepron. Faleminderit shumë që ishe pjesë e misionit debatës. Faleminderit po ashtu. Kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit Imer Mushkolaj, faleminderit Armand Muja, faleminderit Artonde Masaj. Miqtë dashur, ishte emisioni Debat Plus, takumi nesër në ora 23:10 me të tjerë tëftuar dhe normalisht me speciale gjatë ditës në mbulim të drejt për drejt të zhvillimeve në kuvendin e Kosovës.